I'm not going to dance, I'm not going to sing. You are happy this morning. So today we have two theoretical sessions related to theory of sports training and how to deal with kids. I know that all of you are not from basketball, but a lot of things which I'm going to show you are useful also for other sports. Mirëmëngjesit. 1, 2, 1, 2. A dëgjohet? Try to take another one. Sot do të trajtojmë sesionet teorike se si të ndërtohet një seancë stërvitore. Është pjesë e rëndësishme. So of course, I will start first so you can understand some Ritter what he said. So first of all, you don't need to accept everything what I'm saying. I try to cover all my opinions with some facts, but try to think what can be useful for you. I will put to you a lot of information, but it's up to you how you will use it in your daily work. Unë jam përpjek me gjetë fakte dhe argumente rreth seancë, se si të përgatitet një seancë stërvitore, por janë opinionet e mia, ju përpiquni të përdorni ato që vlen për ju. First of all, when you're talking about practice periodization, it's very important, you know from all the schools that periodization is the most critical part of the coaching job. Practice periodization, making plan, practice program. Ndarja në segmente e programit është pjesa më e rëndësishme e stërvitjes, e planifikimit të stërvitjes. It's not only about players, it's also about us. It's more about us, because when we are preparing practice plan, we are improving ourselves. So once when we have plan, we can also correct plan. If we have not plan, we have not anything to correct. Planifikimi I punës është I rëndësishëm jo vetëm për lojtarët tonë, por është I rëndësishëm edhe për ne, sepse nëse ne nuk kemi një plan, nuk kemi se çfarë të korrigjojmë dhe çfarë të ndryshojmë rrugës. Usually when we are talking about practice periodization in the sports school, people are talking about periodization of the practice. So what to do, load, volume, intensity, but it's not only about practice. Periodization is not related only to practice. Ndarja në segmente nuk është vetëm e rëndësishme për stërvitjen, por është e rëndësishme për... As you can see here, we have periodization of recovery, how to recover. It's not same to recover after hypertrophy practice, after tactical practice, after speed practice. So different practices, different recovering. So there is also periodization of recovering procedures. Pra ka ndarje në segmente edhe të rekuperimit, ka seanca stërvitore të ndryshme që kërkojnë rekuperim të ndryshëm. Then we have dietary periodization. It's not same. We are not eating same things when we are working on hypertrophy or when we have games. So first scenario, we should eat a lot of proteins. Second one, we should eat a lot of carbohydrates during the season. So it's different. Ka edhe periodizim ose ndarje të mënyrës se si ushqehemi në përputhje me mënyrën se si stërvitemi. Then, of course, same stuff for psychological skills. We are not working on the same skills during the pre-season and the same psychological skills before the game. Dhe ka edhe ndarje psikologjike, pra nuk punojmë të njëjtat gjëra në fillim të sezonit dhe nuk punojmë të njëjtat gjëra gjatë sezonit apo në fund të sezonit. And of course, basketball skills periodization. Under 12, under 14, as we discussed yesterday, we have some content for specific age. It's not same practice program for kids under 12, under 14, under 16, and for senior players. So also there is a periodization, skills periodization through the career, but also through the season. Ka ndarje të cilësive të teknikës apo të gjërave që punojmë gjatë karrierës,
Po ka dhe ndarje të gjërave që punojmë gjatë një harku kohor sezonal. New scientific research showed that practically it's not periodization is not like before. Before it was one pre-season, one competitive period and one post-season period. Now it's a little bit different. Më përpara ka qenë ndarje shumë më e thjeshtë, pra u bënte përgatitja para sezonit dhe përgatitja gjatë sezonit. Now, Tani ka ndryshuar. I know that not all of us are in situation to work with good stuff, with new stuff, but now we should test players during the season or practically on a daily basis. Jam në dieni që ne nuk punojmë me kushte teknologjike shumë të avancume, por duhet t'i testojmë pothuajse çdo stërvitje lojtarët tonë. So, for example, if you have some players playing 5-on-5, other 5 players or 6 players are staying outside, they should do sprints and then we can check how fast they are. So we don't need to make a test only 1 or twice per season, because on daily basis we should adjust practice plan according to their daily results. Për shembull, nëse kemi skuadrën që po luan 5-5 në fush, lojtarët që janë jashtë, në vend që t'i lejmë që të pushojnë apo t'ulur në stol, mund t'i vëmë të bëjnë një sprint, 2 sprinte dhe t'i masim kohën dhe të kuptojmë se ku jemi nga ana fizike. So doing like that, practically we are not just looking from bottom to the top, we are looking from top to the bottom. So how they are, and then we are going back to change. So according to practice results, we are going to adjust our practice plan. Në varësi të rezultateve që kemi në stërvitje, duhet të marrim masa edhe për mënyrën se si stërvitemi. Pra nuk duhet të shikojmë gjërat nga poshtë lart, por edhe nga lart poshtë. Next thing to consider is coming from economic, that means that if we cannot change something important in practice, don't touch it. Nëse nuk kemi diçka të rëndësishme për të ndryshuar gjatë stërvitjes, e mira është që të mos ndryshojmë asgjë. So what I want to say, for example, we have young kids who are injured, twisting ankle. Për shembull, kemi një lojtar të ri që ka ndrydh kaviljen. We should find reason why that happened. We cannot say, okay, just go on physiotherapy and go back on the practice. Physiotherapy, go back on the practice. We cannot do like this. This is wrong. Duhet të gjejmë arsyen pse ndodhi dëmtimi. Nuk mund t'i themi thjesht shko te fizioterapisti, bëj terapi, kur çorohesh hajde, duhet ta kuptojmë nga se ka ardhur. So we should find the reasons why injuries happen. So probably ankle injury happened because of bad hip mobility, probably because of bad mobility of knee, of ankle, probably because of low strain of the calf, stuff like that. Then we should first work on those stuff and then put him back on the practice. So to reduce negative aspects before to start to improve skills. Pra, duhet ta kuptojmë nga se I ka ardhur dëmtimi, mund të ketë qenë lëvizshmëri e ulët në vithe, mund të ketë qenë mbi ngarkesë e pulpit apo kavilje e dobët apo diçka. Dhe duhet ta kuptojmë nga se I ka ardhur dhe të fillojmë të punojmë që ta korrigjojmë. So doing that, practically we are trying to find problems. We are not talking about consequences, we are trying to find the reasons why something happened. This is related not only to conditioning practice, but is related also to basketball practice. So, for example, why we have a lot of turnovers in the basketball practice? Probably because kids don't know how to stop and they don't know how to use pivot. So we cannot say to players, don't make turnovers. We should go back and work on some skills which are related to that mistake. Pra, gjithmonë duhet të analizojmë dhe të kërkojmë nga se na vinë gabimet apo dëmtimet e tjera dhe duhet të analizojmë edhe mënyrën se si do I korrigjojmë. Për shembull, nëse kemi një ekip që bën shumë pasime gabim gjatë një seance stërvitore. Duhet të ndalojmë dhe të kuptojmë çfarë kemi punu gabim. A kemi punu gabim ndalesën, a kemi punu gabim pasimin apo diçka tjetër. And then, if you cannot see any improvement with kids, try to stop working on those skills and then get back after 2 weeks, after 1 month. Because if you are not improving in 2-3 weeks something,
So, okay, go away. So don't participate in the problem. Go away, and then, of course, you should get back after that. Edhe nëse mas 2 apo 3 javësh që punoni këto gjëra që doni të rregulloni, nuk shikoni se ka përmirësim, atëherë duhet ta ndalojmë më herë dhe të punojmë diçka tjetër dhe të mos vazhdojmë ta përkeqësojmë këtë, po ta ndalojmë dhe të rikthehemi më mbrapa. And then, of course, coaches, as we discussed yesterday on practical sessions, on-court sessions, we should understand level of our players. So we cannot go on YouTube and use set offenses on some drills for senior players working with kids. It's not possible because they are not able to follow up program. Dhe siç ju thash edhe dje, nuk duhet të hyjmë në YouTube dhe gjejmë gjëra çfarë të punojmë me fëmijët, sepse duhet kuptojmë çfarë niveli kanë moshat që punojmë dhe t'i përshtatemi nivelit që kanë ata. At the beginning, we are teaching them basic basketball fundamentals and fundamental movement skills. How to jump, how to land, how to stop, how to sprint. So those stuff together with basketball technique, because they're beginners. Gjëja e parë që duhet fillojmë të punojmë është themelorët e lëvizjes, si të vrapojmë, si të kërcejmë, si të lëvizim pa top, dhe pastaj bashkë me top dhe punojmë cilësitë basketbollistike. Then we are going to next level. Next level is going to be to add complexity, so higher level of physical education and more complex basketball games, 2-on-2, 3-on-3, 4-on-4 in mini basket. Dhe më pas gradualisht me rritjen e nivelit kalojmë në gjëra më komplekse, siç është 1-me-1, 2-me-2, 3-me-3 etj. And then, of course, when we are satisfied with level, we can go on the next level, teaching them everything 5-on-5, and this is something like in under 16 and over. If they know something from before. If they don't know, still stay with previous content. Dhe nëse jemi të kënaqur me nivelin që kemi arrit, pastaj më mbrapa mund të kalojmë deri në 5-5 dhe të punojmë taktikisht. Por nëse nuk jemi në atë nivel akoma, gjithmonë duhet të rikthehemi mbrapa dhe të fillojmë të punojmë nga e para. When we are talking with the kids, that was introduction, so we should define our goals. First of all, we should know not only in mini basketball, but in other sports, that first goal for us is to have healthy children, healthy kids. So don't destroy their health. Gjëja e parë gjithmonë është që duhet kemi fëmijë të shëndetshëm dhe nuk duhet t'ia shkatërrojmë atë shëndet. Then we should try with practice to influence of developments of organs and organic systems. Dhe t'i influencojmë pozitivisht nëpërmjet stërvitjes që t'i zhvillojmë organet dhe fizikun e tyre. And main job of youth program is to prepare kids to be good players when they are seniors, not to win everything when they are kids and then to stop developing. Dhe gjithmonë qëllimi është që produkti përfundimtar të jenë lojtarë profesionista, pra jo që të fitojmë ndeshje gjatë kohës që janë fëmijë, por t'i përgatisim që kur të arrijnë në moshën e pjekurisë të jenë profesionistë. Because they are kids, as you can see, the children are not little adults, so we cannot use same training technology from seniors with kids. Nuk mund të përdorim të njëjtën teknologji stërvitjet për fëmijët, siç përdorim për profesionistët. And as we discussed first time when I was here with you, we should also understand in which direction basketball as a sport is going. For example, probably for 10 years, three-point line is going to be like in NBA. Probably today kids are going to play 4 quarters by 12 minutes, not 10 like today. So we should understand in which direction basketball as a sport is going in order to start preparing our kids for tomorrow's basketball. Dhe gjithashtu duhet fillojmë të mendojmë se në çfarë drejtimi po shkon basketbolli. Për shembull, në NBA vija 3 pikëshit është më larg. Çerekt janë nga 12 minuta, jo nga 10. Dhe duhet mendojmë që pas 10 vitesh, ky është drejtimi që do marrë basketbolli dhe duhet fillojmë të përgatisim fëmijët që të luajnë në atë lloj drejtimi. Unfortunately, there are a lot of side effects of modern sport. We just discussed in the car coming here about legalization of marijuana in NBA. So they legalize marijuana. So today kids, they will say, okay, if Kevin Durant can smoke marijuana, I can smoke too. So this is disaster, but we should consider that there are also a lot of negative aspects of that. Siç e dini, në NBA kanë legalizuar marijuanën, por një fëmijë që shikon një
atlet shumë të njohur, po themi, Kevin Durant, që thot, po unë pi marijuana, ai nuk shikon sa orë stërvitet ai, po i thot, ai pi, mund pi edhe unë, edhe do bëhem edhe unë sportist. And we should compare, going back to regular stuff, we should compare some interesting Albanian kids with some top-level player, or Albanian national team, or top European players to see. That boy, that girl can be like, I don't know, Jasikevicius. So to compare and to see on which skills we should work with this kid to arrive on good level. Dhe gjithashtu duhet të bëjmë krahasime, pra të shohim një fëmijë të talentuar dhe ta krahasojmë me një profesionist, edhe të bëjmë krahasimin, okay, ky mund të bëhet i atill, por duhet të punoj këto cilësi, po themi driblimin, apo lëvizjet, apo gjujtjen, ka nevojë më shumë këtë, apo ka nevojë më shumë atë. So basketball is a process, is not an event. Here is an event clinic, but basketball is process. We should consider to develop step by step physical abilities of players. Basketbolli është proces, edhe është proces i vazhdueshëm dhe duhet të konsiderojmë që cilësitë e tyre duhet të përmirësohen shkallë pas shkalle, jo në një event të vetëm, po gradualisht. So we have some other goals of mini basketball. So learning basketball skills, how to start, how to stop, how to dribble, how to shoot the ball. Dhe pjesë e këtij procesi është të mësohet teknika e ndryshme, pra si të pasosh, si të driblosh, si të ndalosh, etj. Then through the practice to try to create and to help kids to become stable person, emotionally stable person, not only for basketball, but also for life. Dhe si ti mësojmë që t'jenë njerëz të qëndrueshëm, jo thjesht për basketbollin, po edhe për jetën e tyre, të jenë psikologjik, nga ana psikologjike njerëz të qëndrueshëm. So for example, yesterday practical sessions on court. So when we start working on basketball skills, the biggest guy, 32, and starting point guard of this team, number 0, in every single drill, they were less stable person. Every time they were sitting, they are lying, putting back on the chair. This is psychological test. So that means that they are psychologically not good. And of course, we should work. We don't need to kick them out, but we should work. It was visible. After 2 repetitions, big guy sitting. Also number 0, 3 times he was sitting on the chair. I didn't want to stop practice because they are my team, but this is clear sign that this guy is psychologically weak. So we should work on that, or after 3 years say thank you very much, I will choose some other guy who is better than you. Për shembull, nëse keni vënë re dje gjatë seancave praktike, ishte një lojtar I gjatë që her mas herë ulej apo bënte gestikulacione të ndryshme me trupin e tij. Ajo është shenjë e qartë që ai person është person jo I stabil nga ana psikologjike, nuk është në nivelin e duhur. Gjithashtu ishte edhe një organizator që her mas herë shkonte ulej apo kishte lëvizje që tregojnë që nuk ishte I stabil nga ana psikologjike. Then of course we should teach them how to behave inside the team, and we should teach them what to eat, how to sleep, all the stuff related to basketball, but not straightly related, so lifestyle of athletes. We should teach them. This is mini basketball. Gjithashtu duhet të mësojmë stilin e jetës të një sportisti, kur duhet hajnë, kur duhet flenë, si duhet jetë regjimi. Këto nuk janë gjëra të lidhura në mënyrë direkte me stërvitjen, po janë të lidhura në mënyrë indirekte me jetën e një sportisti. Doing that, we are teaching also parents, fathers and mothers. Dhe në të njëjtën kohë, nëpërmjet kësaj mësojmë edhe prindrit. So, for example, what I did with kids, when I was working with kids, all nutritionists are saying that it's very important immediately after the practice, not only for kids, also for us, immediately after the practice to make carbohydrate recharge. Për shembull, në një diskutim me një nutricionist, fillum ti edukonim që me njëherë mas stërvitjes të bëjnë të marrin karbohidrate, të mbushen me karbohidrate.
Immediately after practice. This is not a meal. This is something that they should take immediately after the practice in locker room before to go home to get meal, dinner or lunch, whatever. Kjo nuk është vakt, por është diçka që duhet ta konsumojnë më herë pas stërvitjes para se të ikin në shtëpi. So, for example, I say to kids, you should come on the practice with apple, with carbohydrate bar, with milk chocolate, whatever. Carbohydrate, I give to them list of 10 stuff. If they are coming, when they are coming on the practice, they are putting on the bench. So if they are not coming with this, they are out of the practice. So I lost some kids, but in 1 week, everything was okay. So then mothers and fathers understand that instead to buy cigarettes, they can come on the practice and they bought some apple for kids. So immediately you are going to make discipline, being simple with them. Edhe si e organizova këtë gjë, I dhash një listë me gjëra që mund t'i marrin, për shembull një moll apo qumësht me kakao apo diçka që ka karbohidrate, dhe I kërkova që të vinë çdo stërvitje me këtë gjën me vete dhe ta vendosin tek stoli dhe në fund të stërvitjes gjithë dhe konsumojnë më herë. And we as a coaches, as you can see here on slide, we have different roles. I think after parents and school teachers, or together with school teachers, we should be big authority for kids, because they are coming to our practices, 3 times per week, and after that in later part more. So we should be teachers and we should be mentors, life mentors, explain to them why to be disciplined, what to eat, what to do, how to behave. This is our job. It's not only basketball. Ne si trajner, por së bashku edhe me mësuesit e tyre të tjerë, duhet jemi mentor për fëmijët, pra duhet t'i tregojmë si të vishen, çfarë të hajnë, çfarë regjimi të mbajnë, pra duhet t'i edukojmë në vazhdimsi. Of course, at the beginning, when they are young, so we should treat them equally on the practice. Në fillim, kur janë të vegjël, duhet t'i trajtojmë gjithë njësoj. And we should organize to make them fun, to enjoy practice. Duhet të organizojmë stërvitjen që ato në radhë parë të argëtohen. At the beginning, in order to keep them in basketball or in other sports, we should encourage participation. Në fillim që t'i mbajmë të interesuar për basketbollin, duhet të inkurajojmë pjesëmarrjen në stërvitje. We should keep them active on the practice, organizing drills that all kids are active, that we have not 2 kids doing something and 12 kids waiting over there. So they must be active, because kids in youth program, they like to play. So we should organize drills in that way that all of them are doing something. Dhe duhet t'i organizojmë që t'jenë të gjithë aktiv gjatë stërvitjes, pra të bëjmë ushtrime që mos ketë një grup në punë dhe një grup pushim, po t'jenë gjatë gjithë kohës gjithë të përfshirë në ushtrim. Then constantly we should talk with parents, probably organizing also some meetings with them to explain them that they should say to kids what we are saying to kids. They should listen same stuff from different authorities. Dhe një herë sa kohë gjithmonë është e mirë që të bëhet një takim me prindër dhe të jetë ajo çfarë I thot trajneri me atë çfarë I thot prindi të jenë në një linjë. Success in mini basketball, in youth sport, is mainly related to effort. If they show effort, we should be satisfied. Dhe suksesi në basketboll është I lidhur në mënyrë direkte me përpjekjen. Pra nëse ka përpjekje nga ana e fëmijëve, do vi suksesi. We should support them, but not fake support. Ne duhet t'i suportojmë, t'i mbështesim, por jo në mënyrë falso. So when they are, for example, when we are losing games or when they are making some mistakes on the practice, we cannot say like everybody are saying today on social media, support, say everything is good. It's not good. If they are making mistakes, it's not good. But try to find the reason why they are making mistakes and try to work with them to avoid mistakes. Don't say super positive Instagram, everybody are going to be millionaires if you are thinking that we are millionaires. It's bullshit, sorry for word. But we should understand that we should say, okay, this is good, this is bad, and we can improve doing something. So don't lie them. Pra, jo ta bëjmë në mënyrë të shtirur supportin. Pra, nëse bëjmë një ndeshje dhe në atë ndeshje luajmë keq,
të nesër më në stërvitje, jo të vime dhe t'i themi fëmijëve që keni lujt mirë, po humbëm, jo, duhet t'i tregojmë se çfarë kanë bërë gabime dhe t'i drejtojmë në drejtimin e duhur që të korrigjojmë gabimet. Pra, jo t'i bëhemi support në mënyrë të rreme. And of course, we should control emotions during the practice, during the game, because they are looking for us. Usually, when coach is nervous, when coach is complaining against referees, against everybody, players will do too. They will not be focused on technique. They will say, okay, I lost game because of bad referee. This is totally wrong. So we should control us to show them to be focused on technical and tactical aspects of basketball. In the practice, in the games, we cannot be bad people and pretend from them to be good. Pra, nuk mund të sillemi në një formë dhe të pretendojmë që fëmijët të sillen në një formë tjetër, pra duhet të jemi shembull për to. Nëse në ndeshje trajneri fillon edhe ulëret me arbitrin apo shan arbitrin, të njëjtën gjë do fillojnë të bëjnë edhe fëmijët apo nxënësit. Pra ne duhet të sillemi në një formë që të jemi shembull për to dhe t'i drejtojmë në rrugën e duhur. Of course, in teaching we should respect didactic and pedagogical principles. Edhe gjithmonë kur japim mësim duhet të respektojmë metodologjinë e pedagogjisë. Step by step, don't skip levels. When they are good in something, add something new. Don't skip skills. Gjithmonë hap pas hapi, pra nuk mund të kapërcejmë shkallët. Nëse mësojmë diçka, kalojmë tek tjetra, pa e mësuar nuk I kapërcejmë shkallët. Learn from theory what we can do with under 10, under 12, under 14. So what is the suitable age for some skills or windows of trainability? Pra, gjithmonë duhet të hymë dhe të shohim cilat janë cilësitë që I përshtaten një grup moshe dhe mos të kalojmë në gjëra që nuk I përshtaten asaj grup moshe. Of course, we should respect differences between kids because especially in basketball we have extremely big kids and extremely small kids. So in one age group we can face totally different kids. So we should understand differences and work differently with different kids before practice, during the practice and after the practice. Gjithmonë në mini basket duhet kuptojmë që kemi të bëjmë me zhvillime të ndryshme biologjike. Pra një fëmijë mund të jetë I rritur, një fëmijë mund të jetë I pa zhvilluar dhe nuk mund të punojmë njësoj me një fëmijë që është biologjikisht më I zhvilluar se sa një tjetër. Duhet të ndajmë në nivele. And we have these theoretical sessions, because we should connect and link theory and practical activities. Dhe gjithashtu duhet të bëjmë lidhjen e teorisë që kemi me praktikën që do zhvillojmë. Because if we are not understanding what we are doing theoretically, if we should know what we want to do and then try to implement. Practical activities without theory and theory without practice is like having boat on the sea without command. You don't know where you will go. Gjithmonë duhet të bëjmë lidhjen me teorinë që kemi dhe atë çfarë duhet të realizojmë. Nuk mund të bëjmë diçka praktikisht pa ditur teorinë apo të dimë diçka nga ana teorike pa pas njohuri praktike mbi të. Duhet të bëjmë lidhjen bashkë gjithmonë. Of course, building trust is essential. Building trust. Edhe gjithmonë është shumë thelbësore të krijosh besim. First of all, building authority based on knowledge. Të krijosh në radhë parë autoritet nëpërmjet njohurive që ke. And then authority based on your human skills, social skills. How to treat people, how to treat parents. But first of all, knowledge about basketball game, knowledge about sport in general. Dhe të krijosh autoritet nëpërmjet mënyrës se si I trajton prindrit dhe nxënësit, por të kesh autoritet në radhë parë në bazë të njohurive basketbollistike që ke apo të sportit në tërësi. Then how to communicate with them. Dhe si të komunikojmë me to. We can say here between us that we know something about sport, about basketball. We can say, okay, let's talk about anaerobic endurance, about lactate stuff. But with kids, we cannot talk like this. They should understand what we are talking about. Pra, ne në rrethin ton mund të flasim për gjëra shumë specifike të avancume, por si do flasim me fëmijët. Because as you can see from one of the greatest coach ever, Red Auerbach from Boston Celtics, he said,
is not what you tell them, it's what they hear. So if they cannot understand something, we should change vocabulary, we should talk with their language. Pra, nuk është e rëndësishme se çfarë I themi ne atyre, është e rëndësishme se çfarë ato dëgjojnë, çfarë kuptojnë nga ato që I kemi thënë. So when when keeping in mind all those stuff, we should think about content of practice. What we are going to cook today for lunch. Dhe gjithmonë kur mendojmë për këtë gjë, duhet mendojmë çfarë do përgatisim, pra çfarë do I servirim në stërvitje fëmijëve. So here you can see some pyramid of working. I think this is okay. So you can see, so generally we should teach them how to move. So in the bottom of the pyramid, as you can see, perceptual and psychomotor skills, basic skills. Pra, siç e shikoni në bazën e piramidës është mënyra e lëvizjes, vrapimet, kërcimet, ndalesat, bazat e lëvizjes. We are calling that fundamental movement skills. Në themelorët e lëvizjes. Or physical literacy. Physical literacy, to know how to move. Të dish se si të lëvizësh. Then next level, basic motor skills, speed, agility, quickness, train, all those stuff together, coordination. Pra, pastaj vjen motorika e lëvizjes, vrapimet, kërcimet, etj. Then we are going to basketball, basic basketball skills, shooting, passing, stopping, getting open, all stuff. This is next level. Dhe pastaj në nivelin e tretë janë lëvizjet basketbollistike, gjujtja, driblimi, depërtimi, etj. Then we have some specific skills like, I don't know, combination of different dribbles or specific skills by position. Point guard, pocket pass, big man, hook, for example. So specific basketball skills by position. Dhe pastaj në nivelin tjetër janë lëvizje specifike në bazë të pozicionit, për shembull, një organizator driblimi më I ulët, lloje të ndryshme pasimi, për një lojtar më të gjatë, lëvizjet me shpinë apo pozicione specifike, cilësi specifike në bazë të pozicionit që luajnë. And all those stuff are related, as you can see, on individual technique. Dhe në fund të gjitha këto janë të lidhura me teknikën individuale të lojtarit. If they don't know how to shoot, how to dribble, how to pass the ball, they cannot play 5-on-5. So our job is to be focused in youth program, especially mini basketball, on individual technique and tactic. Pra, nëse një lojtar nuk di të gjuajë, apo nuk di të pasojë, apo nuk di të driblojë, ai lojtar nuk mund të luajë. Kështu që në mini basket duhet të përqendrohemi shumë në teknikën individuale dhe taktikën individuale të lojtarit. Of course, we can divide those skills in offensive skills and defensive skills, but usually we are working at the beginning separately, and when they are doing well, we are going to combine in one-on-one situations, for example. Dhe fillimisht këto të dyja ndahen në cilësi individuale, pra teknikë individuale në sulm dhe teknikë individuale në mbrojtje. Pastaj këto bashkohen dhe kalohet në lojë 1-1. Some old coaches from ex-Yugoslavia are saying if they know to play one-on-one, they can play basketball for all life. Një trajner I famshëm thotë gjithmonë që nëse një lojtar është I aftë të luajë 1-1, është I aftë të luajë basketball. Because if you are honest with yourself, probably most difficult drill in basketball is one-on-one full court. Dhe ndoshta nëse je realist me veten, ushtrimet më të vështira në basketball janë 1-1. I remember long time ago when I was a player, we finished practice all the time. After team practice, I remained with Sasha Đorđević, famous player from ex-Yugoslavia, and we play 3 wins to 11 points, full court one-on-one. If you're doing this with today kids, they will give you jersey, they will say, thank you very much, I don't want to play basketball. Mbaj mend veten kur kam qenë profesionist, në fund stërvitjes rria me Sasha Đorđević dhe bënim lojë 1-1 në fund stërvitjes. Dhe ishte në gjithë fushën deri në 11 dhe bënim kush fiton 3. Nëse ja bëjmë këtë gjë sot fëmijëve, ato do heqin fanellën, do thonë na fanellën se jam për këtë sport. So we can do it, no problem, just we should push them on the limits. Po mund ta bëjmë, thjesht
duhet ti shtyjmë ato në limitet e tyre. Then, when we are talking about mini basketball age from 8 to 12, also before, we should know how they are in order to understand what to do with them. Who they are, kids in that age group. Pra, në moshën 8 deri në 12 duhet të kuptojmë kush janë këto fëmijë që trajnojmë, çfarë janë, dhe nëpërmjet kësaj të kuptojmë se çfarë të bëjmë me to. So, in this age, they like to be part of the team. Në këtë moshë ato kanë qejf të jenë pjesë e skuadrës. They are willing to learn new skills. Edhe janë të gatshëm që të mësojnë teknikë të re. They like to have some roles in the team because they want to participate. Edhe me që kanë qejf të kenë pjesëmarrje, duan të kenë një rol në skuadër. In this age, they are not so small, so they have good attention. They can be focused. Dhe në këtë moshë nuk janë shumë të vegjël, kështu që mund të kenë përqendrim të mjaftueshëm. They can accept authorities, so easy to work with them. Është e thjeshtë të punosh me to sepse ato mund ta pranojnë autoritetin. They like to challenge themselves with some competitive drills, so we should organize as much as possible competitive drills, because instead to say, let's make 10 sprints, you can put 2 or 3 kids together and say, let's run, who is touching line is best. So they will do this. Probably senior players know, but they will do. They like to compete. Në këtë grup mosh kanë shumë qejf që të bëjnë garë me njëri tjetrin, kanë shumë qejf që ta testojnë veten në raport me shokët e tjerë. Kështu që është e rëndësishme që ushtrimet ti ndërtojmë në formë gare. Për shembull, nëse do I themi do bëjmë 10 sprinte, ato nuk do kenë qejf me vrapu. Ama nëse I themi do bëni garë mes njëri tjetrit, kush është më I shpejti, aty pastaj do vrapojnë. So another important fact is that in that age group, that's why we are calling this golden age. In that age group, they don't know a lot of stuff, so they can improve a lot because they are a low level anyway. Ka një arsye pse këtë grup moshe e cilësojmë si grup mosha e artë, sepse në këtë grup moshe ato kanë shumë pak njohuri dhe janë shumë të predispozuar që të përmirësohen me nivele shumë të shpejta. So that's mean that is this golden age, let's say 8 or before 7 to 12, they have not any problem. Only problem can be bad coach. Edhe në këtë grup mosh, që quhet grup mosha e artë, dhe fëmijët nuk kanë asnjë lloj problemi. Pra, I vetmi problem që mund të kenë ato është të kenë një trajner të paaftë. We cannot say that kids from Albania are less talented than kids from Lithuania or Spain. It's not true. Absolutely not true. Dhe në këtë grup mosh nuk mund të themi që një fëmijë shqiptar është më pak I talentuar se një fëmijë nga Lituania apo nga Spanja, sepse nuk është e vërtetë, ato janë gjithë njësoj në këtë grup mosh. Then depends of us. Dhe atëherë varet nga ne. Who? Olympic Committee, Basketball Federation, Coaching Association, National Team, Club, and all of us individually. This is our job and our responsibility. Përgjegjësia kujt është atëherë? Është Komitetit Olimpik, Federatës, ekipit kombëtar, klubeve të ndryshme, trajnerëve dhe në fund edhe tek ne. But this environment is different. I should say in different countries. Environment around kids is different. Dhe ky ambient është I ndryshëm dhe ndryshon nga një shtet në shtetin tjetër. Let me tell you one example. T'ju them një shembull. In June, I was on some coaching clinic in Spain, in Madrid, and we watched some mini basket tournament over there. Para ca kohësh isha në Spanjë, në Madrid, edhe po shikoja një turnament mini basketit të kësaj grup moshe. So summer before, Spanish national team, they on all youth competition, under 16, under 18, under 20, boys and girls and seniors, they were in the final in all competitions, minimum finals. Në kompeticionet europiane dhe botërore të moshave, sezonin e mëparshëm, Spanja kishte qenë në finale me gjitha grup moshat, me U16, me U18, me U20, meshkuj femra kishte arrit në finale me gjitha. Mini basketball tournament, 3 courts on one gym, 1 by 1, 3,000 people watching and everybody smiling.
Dhe kishte një fushë aty shumë të madhe ku po organizohej ky event, e ndarë në 3 pjesë dhe mbi 3000 vet, duke pa fëmijë të vegjël duke luajtur edhe gjithë me buzëqeshje në fytyrë. They are not complaining, they are not saying any bad word to their kids and to opponent team kids. Edhe nuk ishin duke u anku apo duke shah fëmijët e ekipit tjetër apo duke bogar me njëri tjetrin. In Serbia, also here, I saw last time when I was Në here, Serbi, por njëkohësisht edhe këtu. parents are going to say bad words to each other because kids are playing against them. So they even want to fight. Mini basket or under 16 was tournament last time. I saw parents yelling on kids, yelling between. This is wrong. This is not, kids are not problem, we are problem. Dhe siç e pash radhën e kaluar kur erdha këtu, por të njëjtën gjë shoh edhe në Serbi, prindrit jashtë shahen kundërshtarin apo shahen me njëri tjetrin edhe krijojnë një ambient të pakëndshëm për fëmijët. Pra, problemi nuk janë fëmijët, problemi jemi ne. And so, going in the practice, because main topic is practice planning, we can play with different stuff in organizing drills. So we can combine different stuff when organizing practice with drills. Të rikthehemi edhe një herë tek përgatitja e seancës stërvitore. Në një seancë stërvitore mund të kombinojmë gjëra të ndryshme që duam të punojmë. I believe that in youth program, in mini basketball, we should combine and be more creative than with professionals. Mendoj që në këtë lloj grup moshe duhet të jemi më kreativ se sa tek nivelet profesioniste, sepse mund të punojmë një gamë shumë më të gjerë. To be more creative, we need more knowledge. Edhe që të jesh më kreativ, duhet të kesh më shumë njohuri. Because senior coaches, offense, defense, pick and roll defense, horns, blah, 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 that's all, 10 things. But in youth program, we should teach kids everything. So we must be creative and we must have knowledge. So our job and your job is much more difficult than being coach of senior teams, in my opinion. Dhe të jesh një trajner i ekipit profesionist, do punosh pick and rollin, mbrojtjen, sulmin, setet etj. Por nëse punon me një moshë më të vogël, duhet të mësosh një gamë shumë më të gjerë gjërash, dhe duhet të kesh shumë më shumë njohuri. Pra në një farë mënyre trajneri i moshave është punë më e vështirë se sa të jesh një trajner profesionist. So we can organize drills changing time. 3 seconds, 2 seconds, 2 dribbles, 1 dribble, no dribble, for example. Për shembull, kur organizojmë ushtrimet, mund të bëjmë kombinime të ndryshme dhe të ndryshojmë edhe gjëra minimale që ndryshojnë sensin e ushtrimit. Për shembull, 1 driblim, 2 driblime, distancat etj. Then space, full court, half court, 1 quarter, paint, middle circle. So different part of the court to use. Hapësirat, gjysmë fushë, në zonë, tek rrethi mesit fushës apo në gjithë fushën. Number of players in the drill to play against, 1-on-1, 2-on-2, 1 against 2, 1 against 3. So try to make combinations. Numri i lojtarëve që marrin pjesë në ushtrim, 1 me 1, 2 me 2, 3 me 2, 2 me 1 etj. So then we can change rules. As we talked before, we can change rules in our games. Dhe gjithashtu brenda ushtrimeve mund të ndryshojmë edhe rregullat. So for example, we are not counting points if they are making dribble before. Për shembull, nëse bëjnë një driblim që është i pa vend, në vend që ta pasojnë, mund të mos e quajmë pikën e shënuar. If we play 3-on-3 or 4-on-4, everybody should touch ball minimum once in one possession to score. So they cannot be selfish that one player is dribbling, going, another 3 or 2 players are staying, doing nothing. Everybody should touch ball before to score. This is different rule. Nëse jemi duke luajtur 3 me 3 dhe një lojtar nuk e pason topin, por shkon driblon edhe e shënon, mund të ndryshojmë rregullat e lojës. Për shembull, mund t'i themi që topin duhet ta prekin të 3 para se të shënohet. Or physically, everybody should cross middle line, sprint in offense to count point if they are scoring. Ose nëse ekipi nuk vrapon aq sa duhet ose keni një lojtar që nuk vrapon, atëherë do I thoni që të 5 duhet ta kenë kalu mesin e fushës që pika të shënohet.
Or we can count points only made with weak side hand. Only if you score with left hand, we can count. So different rules. Ose për shembull mund t'i kërkojmë që e vetmja pikë që do shënohet janë pikët që i bëjmë me krahun e dobët, për shembull, nëse kemi një lojtar që gjuan vetëm me djathtën, nuk do i shënohen pikët, do i shënohen vetëm pikët që shënon në të majtën. Or we can play regular basketball 3-on-3, 2-on-2, 4-on-4 with volleyball balls, with handball balls, with tennis balls. Believe me, it's possible. So we should try, we should be creative. Mund të krijojmë situata të ndryshme ku po luajmë 3-3 me një top voleybolli apo me një top handbolli, që t'i mësojmë që të jenë më të gatshëm në forma të ndryshme, pra me topa të ndryshme. Then show them, create some drills with decision making, with problem solving, and see how they will react. Edhe gjithmonë krijoni ushtrime që kanë një problem për të zgjidhur, pra që t'jenë kreativ dhe t'kenë vendimmarrje. Don't tell them at the beginning you should do this. This is not good. Let them explore their body. Mos i thoni që në fillim që do bësh këtë, por lërini të eksplorojnë trupin e tyre. In my opinion, in mini basketball, kids should explore 3 things. Në opinionin tim në mini basket, fëmijët duhet të eksplorojnë 3 gjëra. They should explore their body, how they are reacting, how they are moving. Duhet të eksplorojnë trupin e tyre, pra si lëvizin, si reagojnë. They should explore basketball, ball, how to move, duhet të eksplorojnë size of the ball and all the stuff. Formën e topit, si lëviz, si kërcen. And they should explore basketball court. Distances, geography of basketball court, let's say like this. Dhe duhet të eksplorojnë edhe gjeografinë e fushës së basketbollit, distancat, zonat e ndryshme, vijat e ndryshme. Then use some teaching methodology. For example, if you're working on some skill, dribble, don't do every day same drill for dribble. So use principle different drills for same skills. This is very important. Dhe për shembull, nëse po punoni një gjë të caktuar, për shembull driblimin, përpiquni që të mos përdorni të njëjtin ushtrim në vazhdimsi. Pra, për të njëjtin qëllim, driblimin, përpiquni të ndryshoni ushtrimet vazhdimisht. Change position of the cones, change balls, sometimes good balls, sometimes wet balls without air, that they should stay low to dribble because ball is not good. So always you should be creative to create some challenges. Për shembull, duhet jemi gjithmonë kreativ. Nëse po punojmë për driblimin, të marrim topa me formë të ndryshme ose madhësi të ndryshme. Ose t'i japim një top të keq të pa fryrë mirë që t'i detyrojmë që të ulen e ta driblojnë fort. So use positive reinforcement. So be positive with them. Don't criticize only. They're kids. They will go to play football. They will go to play tennis if you are yelling every practice. For sure, I will do the same. So if somebody is yelling on me, I will say, thank you very much, I'm going to play tennis. Explain without yelling. Be positive with kids. Dhe gjithmonë shpjegojani dhe qëndroni pozitiv me to pa bërtit. Pra gjithmonë me durim edhe duke i sqaru se çfarë duhet bëjnë. Jo t'i bërtisni apo të ngrini zërin me to. Try to use so-called sandwich method, positive reinforcement, area of improvement, and positive reinforcement again. Pra, bëjani si një sandwich, positive reinforcement. Support. Ti bëheni support nga të dy krahët dhe në mes të jetë ajo çfarë doni ti mësoni. But finish with positive way. Every time try to finish practice when kids are smiling. Don't finish practice with bad things because they will not come next practice if you are finished with bad things. Dhe gjithmonë përfundojeni me një gjë pozitive stërvitjen, jo me një gjë negative që ato të nesërmen të duan të vinë prapë në stërvitje. For sure they are doing something well. So try to finish practice with drills in which they are good. So like this they will come out of the practice with smile, saying to mothers and fathers, practice was good, I'm smiling, instead to come on the practice, how was practice? No, very bad. So next day I'm not coming. This is normal, especially for kids. Pra gjithmonë mendoni çfarë bëjnë mirë gjatë stërvitjes, sepse do ketë diçka që e bëjnë mirë, edhe përfundojeni stërvitjen me një ushtrim që ato din ta bëjnë mirë, që pastaj të dalin nga stërvitja dhe të jenë të gëzuar, edhe të thojnë mamas edhe babas që okay, ishte stërvitja e mirë, jo
të dalin të mërzitur dhe të thojnë, nuk du të shkoj më. But consider that sandwich cannot be so big, so keep it simple, keep it short and simple, kiss. Dhe gjithmonë mendoni që ky sanduiçi nuk mund të jetë shumë i madh, por duhet të jetë i vogël, pra mbajini gjërat sa më të shkurtra dhe të thjeshta. And teach them basic rules of basketball. This is something that we are doing inside the drills. For example, when you see player in front of you, pass ball, don't dribble. Dhe gjithmonë përpiquni të mësoni rregullat e basketbollit. Për shembull, nëse keni një lojtar bosh përpara jush, ta pasosh topin, jo ta driblosh. When you are going back in defense, you should be under the ball level. Basic principles. Principet themelore, për shembull, gjatë kohës që kthehemi në mbrojtje, të jemi poshtë nivelit të topit. So, because we should correct them, we should teach them, but we should correct. As I said to you yesterday, in the heart of coaching job is correction. Dhe në thelb të punës së trajnerit gjithmonë është korrigjimi i cilësive të tyre. Because we have different phases in learning. Sepse gjithmonë kemi faza të ndryshme gjatë kohës të mësimit. Let's say that we have 5 phases. Le të themi që janë 5 faza. Explanation, Shpjegimi, demonstration, demonstrim, repetition, përsëritja, correction, korrigjimi and corrected repetition. Dhe korrigjimi në mënyrë të përsëritur. So whatever we teach, process is same. Basketball, football, English, dancing, singing, we are going through that process. So we cannot skip phases. Në çdo gjë që duam të mësojmë atyre, këto janë fazat e mësimit. But of course we should correct. If they are not doing well, we cannot be positive. We cannot say bravo, very good. As I said before, no, we should stop and correct. But we are stopping, especially mini basketball, when most of the kids are making mistakes, we are stopping. Not if one player is making mistake to stop practice. No, absolutely no. Dhe gjithmonë duhet t'i ndalojmë dhe t'i korrigjojmë, por kur është momenti i duhur që t'i ndalojmë dhe t'i korrigjojmë. Kur në një ushtrim shumica e fëmijëve po e bëjnë gabim, atëherë duhet t'i ndalojmë dhe t'i korrigjojmë. Por nëse në një ushtrim vetëm një fëmijë nuk po realizon si duhet dhe pjesa më e madhe po e bëjnë, atëherë nuk duhet t'i ndalojmë. Especially in mini basket, when we have 20-25 kids on the practice, you cannot stop. If you're stopping on every mistake, they will never run. So when you see couple of players making mistakes, let other kids run and call them on the side and say, bend your knees, sweep elbow, do like that. So this is coaching on the run technique. Sidomos në një stërvitje mini basketbolli që kemi 20 apo 25 fëmijë që marrin pjesë në stërvitje, nëse 2 apo 3 nuk e realizojnë ushtrimin si duhet, nuk mund t'i ndalojmë gjithë, sepse do përfundoj stërvitja dhe s'do ketë vrapu asnjëri. Atëherë, do i lejmë të vazhdojnë ushtrimin dhe këto të 3 do i nxjerrim me një anë dhe do përpiqemi t'ia shpjegojmë. As we said before, in this age group, golden age, they like to be identified with some person, with some older kid or with coach. Dhe në këtë moshë të artë ato identifikohen me një idhull të tyre, një djalë apo vajzë më të madhe në moshë, një profesionist apo shpesh herë me trajnerin e tyre. So we cannot say to them, eat healthy and be good, and we are coming on the practice with Burger King and with Coca-Cola. No way, they will look for us. Atëherë, nuk mund t'i themi atyre që të hajnë shëndetshëm, të mbajnë regjim edhe ne të shkojmë stërvitje me hamburger. We cannot say to them, you should take care of your physical shape, and we as a coaches are coming on the practice with stomach like this, like pregnant women. No way. Edhe nuk mund t'i kërkojmë atyre që të jenë të shëndetshëm dhe të jenë fizikisht të rregullt edhe ne të shkojmë stërvitje me barkun. And we should put them in our focus. So we should treat them well. We should talk to them. We should ask, how are you? What's going on in the school? Why you are sad? So always try to talk to them. You cannot just come on the practice like professional coach and say like that. This is wrong. Dhe gjatë gjithë kohës duhet t'i kushtojmë vëmendjen e duhur gjithë secilit, pra nuk mund t'i trajtojmë njësoj si një ekip profesionist që vjen trajneri dhe thotë do bëjmë këtë dhe mbaron stërvitja. Duhet t'i ndalojmë, t'i pyesim si je, ç'a bëre, si shkoi shkolla, etj. Because I will tell you one example. Last night we discussed
Virtus Bologna, EuroLeague team. Sergio Scariolo was coach. Now they replaced him with Luca Banchi. One friend of mine who is working with them, psychologist, he said that last year, modern technology, they are almost not communicating with players. They gave to players tablet and every information on tablet. Practice tomorrow at 10, tomorrow at 6. So it's not possible. We are basketball, we are not tennis. So you should talk to kids. You should say to them, you should hug them, you should kick them. You should do something. You cannot send them messages by WhatsApp on Viber and say, practice tomorrow. No, talk to them. So they should be in the middle of attention. Pra, mbrëm për darkë, kur ishim, diskutum një shembull. Tek Virtus Bologna kanë apliku statistikat e avancume dhe çdo gjë tani ka kaluar nëpërmjet teknologjisë, pra ja dërgojnë në telefon apo në WhatsApp. Dhe nuk ka më pothuajse fare komunikim direkt apo nuk ka më mbledhje me ekipin etj. Edhe kanë përfunduar në një pikë që lojtarët nuk flasin me njëri tjetrin, trajneri nuk flet me lojtarët, thjesht zbatojnë punën e tyre dhe vazhdojnë. Por në këtë lloj moshe nuk është e shëndetshme t'i trajtojmë në këtë formë, pra duhet t'i kushtojmë vëmendje. Nuk është e mjaftueshme t'i çojmë me mesazh orarin e stërvitjes, por duhet t'i takojmë, t'i flasim, t'i mbledhim bashkë etj. So even without that, they are every day with mobile phone. 5-6 hours there with mobile phone. So if they are coming on the practice without communication, why they are coming? So we cannot let them do this. Ato sido që t'jetë do jenë me telefon dorë, sepse ky është brezi që po rritet. Por nëse ne ja inkurajojmë këtë gjë, ato do rriten dhe nuk do komunikojnë më me njëri tjetrin. I will tell you one story, my experience with Serbian national team kids, under 16, we played some Youth Olympic Games, of European Youth Olympic Games, long time ago, and we were in the same building with the volleyball team Russia, Italy, France, and Spain, girls. Under 16 girls, under 16 boys in the same building. Do ju tregoj një shembull para shumë vitesh kur isha me kombëtaren e moshave të Serbisë në një event olimpik. Ishim në të njëjtën godinë me disa shtete të ndryshme dhe me disiplina të ndryshme për këtë lloj grup moshe. Ishim me Italinë, me Rusinë etj. Disa shtete dhe ishim në një godinë meshkuj dhe femra. Nice girls. Of course, volleyball players, nice girls, super. So one day we were waiting in lobby for practice, and those girls came out from practice lunch. They watched mobile phones, they didn't see them, you know. Nobody. So just watching, I said, did you see that nice Italian girl? No, coach. Did you see nice friends? Did you see coach? Nothing, coach. So I say day after, I plan to make day off. So I say to them, okay, player who is coming tomorrow and show me picture to kiss some of girls is not going to make practice tomorrow. So then everybody find a way. So they should communicate with them. Dhe ishim në të njëjtën godinë me ekipin e voleybollit të femrave të Italisë dhe gjithë lojtarët e mi kokën ke telefoni, as nuk e kishin mendjen se çfarë po ndodhte fare, ndërkohë që vajza shumë bukura po kaloshin para tyre dhe i pyeta, a i shikoni? Dhe ato, jo, nuk i vëmë. Some of them say, I don't know Italian, coach. I say, okay, say something. Pizza, spaghetti, buongiorno, say something. Try away, talk with your hands, with your arms. Do something, because this is basketball, this is life, this is sport. Njëri më thash di italisht, po s'ka rëndësi të dish italisht, thuj pasta, pizza, spaghetti, diçka thuj dhe hyr në komunikim, pra komunikoni. Because if we are not communicating with them, they will lose confidence. Dhe nëse ne nuk komunikojmë, ne humbasim vetbesimin. They will lose confidence for sport, but more importantly, they will lose confidence for life. Dhe ne nëse nuk komunikojmë, humbasim vetbesimin për sport, por humbasim edhe vetbesimin për jetën e zakonshme. In worst scenario, they will become gays. I don't know. Në rastin më të keq do bëhen gay. So that's why we should talk to them. We should consider with all human rights, European Union, forget this. So we should consider that we should put them in the middle of attention. Treat them, talk to them, communicate with them, in building trust. Pra duhet t'i krijojmë vetbesim, duhet t'i shtyjmë që të komunikojmë etj. Of course, we should create work habits. This is discipline. Coming on the practice with Apple, listening what coach is saying,
sprint when coach is calling you. So try to discipline them. This is youth program. We should teach them how to behave on the court. Përpiquni që t'i mësoni dhe të vendosni rregulla dhe ato rregulla që të vendosni të zbatohen. Then basketball is team sport. Teach them that basketball is team sport. If I miss shot, probably my friend will play good defense and we can score again next offense. So teach them about teamwork. Try to change I to we. Pra, përpiquni t'i mësoni që basketbolli është sport kolektiv, nuk është sport individual. Nëse njëri humbet një gjujtje, tjetri do kthehet në mbrojtje dhe do bëjmë një mbrojtje të mirë që ta rekuperojmë një gabim. Try to teach them how to lose games. So what to do if you are losing games, if you are losing some drill in the practice, how to react, put more effort, think what you did, how to correct. Don't say, oh, I'm bad, I'm going to play something else. Dhe duhet t'i mësojmë gjithashtu se si të reagojnë ndaj humbjes, pra humbjes të një ndeshje apo humbjes të një gare në ushtrim në stërvitje, duhet t'i mësojmë se si të reagojnë ndaj kësaj gjë. Like this, making constantly corrections, we are stimulating their improvement. Dhe duke bërë korrigjime të vazhdueshme të këtyre aspekteve, ne I stimulojmë që ato të përmirësohen. Because, as you know, also with adults, with us, worst thing in any relationship, hopefully men's, women's, it's to ignore someone. So we cannot ignore them. If you're ignoring kids, if you're not communicating, you're closing them like shell. Pra, në çfarë do lloj marrëdhënie, jo vetëm në marrëdhënien trajner-lojtar, por në çfarë do lloj marrëdhënie, gjëja më e keqe që mund të bësh është të injorosh një problem, mos t'i kushtosh rëndësi. Nëse ne injorojmë fëmijët, ato do mbyllen në vetvete. Some kids are saying, coach, why you are talking to me every day, elbow here, elbow here? I'm saying, because I'm interested for your improvement. If when I'm stuck talking to you, you are dead for me, I'm putting cross on you, ciao, nothing to do. So same stuff with relationships. So we should always try to improve. When we are talking to them, when we are communicating, that means that we want them to get better. Pra, njëherë një fëmijë më tha, o, trajner, pse më flet çdo ditë? Flas sepse jam I interesuar që ti të përmirësohesh. Nëse unë nuk të flas, do të thotë që unë nuk jam I interesuar që ti të përmirësohesh. Në atë moment nuk të konsideroj më. And use this KISS example. Keep it short and simple in everything. Dhe mbaj gjithmonë këtë shembull me veten time, ti mbaj gjërat sa më të shkurta dhe sa më të thjeshta. Let them move, enjoy and compete. This is basic stuff for youth basketball and youth sport. Lëri të lëvizin, të argëtohen dhe të kënaqen me sportin. Then we are coming to some skills to work. You can see here, we don't need to translate agility, balance skills. This is related to all skills which we should cover in specific age. Dhe pastaj mund të kalojmë tek cilësitë e ndryshme që do trajnojmë, siç I shikoni. If they cannot dribble without the ball, how we can expect from them to dribble, to sprint? If they cannot sprint without the ball, how we can expect them to sprint with ball? It's not possible. Pra, nëse ato nuk din të vrapojnë pa top, si mund të pretendojmë prej tyre që ato të vrapojnë duke driblu? Because of our biggest enemy, mobile phone, try to engage more senses on the practice. So don't say to them, did this. Try to give them some tasks, decisions making. Move here, touch here, touch cone here, go over there, move there. More things, not only one thing, because they can handle. Duke pas këtë armik shumë të madh për zhvillimin e tyre në sport, që është teknologjia, pra telefonat e tjerë, duhet të përpiqemi që t'i japim ushtrime që kanë shumë cilësi brenda, pra jo vetëm një gjë, driblimin, po të kenë driblimin, shikimin, lëvizjen, përplasjen e tjerë. Then try to adjust your rules on individual characteristic of the kids. I will give you some examples. Dhe gjithmonë përpiquni që t'i ndryshoni rregullat tuaja në përshtatje me cilësitë e fëmijëve që keni. If you have some introvert kids who shame to talk or who shame to show themselves in front of group. Për shembull, nëse keni një fëmijë të turpshëm,
që është gjatë gjithë kohës i ndrojtur dhe nuk do të flasë apo nuk do të afrohet me shokët e skuadrës. Build their confidence, putting them in front of the group and say, okay, you will choose your teammates to play free on free. Jepini vetbesim, rritjani vetbesimin duke I vënë përpara të tjerëve dhe duke I thënë zgjidhe ti me kë do të luash në garën 3-3 që do bëjmë. If you have some extrovert kids who want to win, even some bad kids, Nëse keni një fëmijë hiperaktiv që do të fitojë gjatë gjithë kohës, që është në base edhe I çik egoist apo fëmijë I keq. put them in the group with worst players to lose game, to see how he or she will react on lost. Vendoseni me grupin më të dobët që keni dhe lejojeni që të humbase disa herë që ta shikoni se si do reagojë dhe ta korrigjoni reagimin e tij. As we said before, first of all, we are explaining to them big picture about some skill. Okay, first big picture, wall method to use in teaching. Gjatë gjithë kohës përpiqemi që t'i japim atyre pamjen e plot të asaj çfarë kemi dëshirë të realizojmë. What is the meaning of that? For example, yesterday in last session, I explained to you big picture about moving without the ball. 5-5 static stuff, we explain. Dribble here, you move here. Then we are going, this is wall method, then we are going to break down situations 2-on-2, 3-on-3, and then we are going to work on that. And then we are going back on 5-on-5 in this case. Pra, për ju marrë një shembull, gjatë seancës që ndërtuam dje, ju dhash një shembull të plot se si duhet të lëvizin lojtarët 5-5 në fushë, dhe pastaj atë shembull të plot e zbërthejmë në ushtrime 2-2, 3-3, 2-1 etj. Correct mistakes immediately. Korrigjoni gabimet me njëherë. So when mistakes, as I said before, when most of the players are making mistakes, correct, because if you are not making correction, they will learn wrongly. Then it's a big problem for us. Përpiquni të korrigjoni gabimet me njëherë, mos t'i lejoni lojtarët që të vazhdojnë gabim, sepse nëse ne I lejojmë që ato të vazhdojnë në gabim diçka, do kthehet në problem për ne më mbrapa. Then work on ambidexterity. That means left-right hand, left-right leg, not only dominant hand. Work immediately also on the left hand, because we need them to do stuff on both sides. Dhe përpiqeni që t'i kushtoni rëndësi të madhe punës me të dy krahët, pra jo vetëm me dorën e djathtë, nëse një fëmijë është me të djathtën apo me të majtën për një fëmijë që punon me të majtën. Here we can see kohë të barabartë të dyjave. Here you can see basic basketball skills to work in mini basket, you know that, but let's start from fundamentals. So basic fundamentals in defense, it's defensive stance and moving in defensive stance. We have parallel stance and we have diagonal stance. We start from that. And basic offensive, triple threat position. After that, we can teach them additional techniques. So everything starts from stance, athletic stance, offense, defense, and then we go to teach all those skills from the list here. Pra gjithmonë fillohet nga bazat, për shembull qëndrimi basketbollistik në sulm apo qëndrimi basketbollistik në mbrojtje. Dhe kur ti kemi mësu se si të qëndrojnë në fushë, atëherë kalojmë në gjëra më të ndërlikuara, lëvizjet në mbrojtje apo teknika të ndryshme në sulm. So you can see here also passing skills, shooting skills. As I told you before, shooting is most important basketball skill. So we should start teaching shooting from very first practice. Because if we are not going to show them shooting technique, they will shoot anyway. And they will shoot wrongly. So we don't need to do this. So immediately, if you're going to give ball to kids in mini basket, for sure they will not do something else except shooting ball. So we should teach them shooting from first practice. Dhe gjithmonë duhet I kushtojmë shumë rëndësi mësimit të teknikës së gjujtjes, sepse edhe nëse ne nuk ja mësojmë, ato do përpiqen që gjëja e parë që të bëjnë kur I vjen topi në dorë është shkojnë te koshi dhe ta gjujnë, dhe do e gjujnë gabim, sido që të jetë. Kështu që nëse ne nuk ja kushtojmë këtë rëndësi që nga stërvitja e parë, ato do mësojnë një teknikë gabume dhe do jetë e vështirë ta korrigjojmë më mbrapa. As I told you before, basic offensive concept, pass ball to player in front of you, for example. Dhe bazat e konceptit ofensiv, pra që në rastin më thjesht, një lojtar është përballë jush, t'ia pasojmë topin.
Don't run to the ball, run away from the ball. Spacing. Dhe hapësirat, pra, mos vrapo tek topi, por vrapo në krah të kundërt të topit, që të krijojmë hapësirë në fushë. If you want to score, move without the ball. Don't wait for the ball. Move without the ball, so then you will receive the ball and you can score immediately. Të lëvizim pa top, pra nëse do të shënosh, duhet të lëvizësh pa top, të bësh një prerje, të vraposh në kundra sulme, etj. etj. Defense. Be in defensive stance and recognize your player. Who is your opponent? Mbrojtja, të qëndrojmë në pozicion në mbrojtje dhe të dim se ku e kemi lojtaren gjatë gjithë kohës që mbrojmë. If you're defending basket here, ball, your body, defender. Not ball, your body and basket here. So ball, your body, defending basket. Sorry, my mistake. Gjatë gjithë kohës, nëse jemi duke mbrojt lojtarin me top, duhet kemi gjatë gjithë kohës topin përpara dhe koshin nga shpina. Nuk mund të jemi në aks tjetër, pra duhet jemi në vit të drejtë me të tre. In under 10, kids use small balls if needed, if you have small balls, small hoops. Sidomos me moshat të vogla që nuk janë të zhvilluar, duhet përdorim topa të vegjël dhe kosha të ulët. Try to reduce number of players, so they should play maximum 4-on-4. Because if they play 1-on-1, 2-on-2, 3-on-3, they have more possessions. If they play 5-on-5, probably one best player will dribble, other 4 kids will run up and under without any touch. So small side games to have more possessions, to have more decisions. This is important. Përpiquni që të krijoni ushtrime me numër të vogël lojtarësh, për shembull 2-2 apo 3-3, që të kenë hapësirë gjithë secili të jetë pjesë në vendimmarrje. Nëse kemi një ushtrim që janë 5-kundër-5, lojtari më i mirë gjithmonë do dribloj topin më shumë dhe do ketë gjithmonë 1 ose 2 lojtarë që nuk do e prekin topin. Don't use high intensity interval practice in youth. So lactate endurance, no, forbidden. Cross. Mos ndërtoni ushtrime me intensitet shumë të madh tek kjo lloj grup moshe, pra është e dëmshme për shëndetin e tyre. Work on flexibility as well as on the shooting from day one. So you should work on mobility. If they have not good full range of movement, they cannot execute skills. Pra përpiquni që të punoni për fizikun e tyre, që të jenë të aftë të kenë çdo lloj lëvizje në trup. Pra jo të bëhen të ngurtë. So three things to work on. Methodology with kids, but it also with senior players. Methodology is first, mobility. Pra metodologjia me këtë lloj grup moshe është në radhë parë lëvizshmëria e trupit të tyre. That means full range of movement in all joints. Pra do të thotë që gjithë gjymtyrët e tyre të kenë lëvizshmëri në çdo drejtim. Second, stability, which is coming basically from body core, so they should be stable. Qëndrueshmëria që vjen nga muskulatura e mesit. And then strain or power. Dhe në fund fare forca. Without that we cannot get better. Pa këto nuk mund të përmirësohen. Of course, in this category we are working on all body activities. We are not working just biceps or just hamstring, no, everything. All body should work. Pra ne në këtë grup mosh nuk punojmë si në palestër që merr një girë dhe punon bicepsin apo punon kofshën. Me këtë lloj grup moshe punojmë gjithë trupin njëkohësisht. Then you will see who is good in what, and then you can say, this guy is good, fast, this guy is flexible, and then you are going to make individualization. Edhe në këtë lloj forme ne kuptojmë se çfarë cilësish kanë individuale gjithë secili, pra njëri do jetë më i fortë, tjetri do jetë më fleksibël, tjetri do jetë më i shpejtë. In this age group, it's window of trainability for 3 skills. Në këtë lloj grup moshe është hapësira e trajnimit për 3 cilësi të ndryshme. Coordination. Koordinimi. That means that we can teach them basic fundamental skills and basic basketball skills. Që do të thotë që mund t'i mësojmë bazat e lëvizjes pa top dhe bazat e themelore të basketbollit. Then speed. Shpejtësia. Means that they can do activities 5 to 6 seconds full intensity without any problem. Që do të thotë mund të bëjnë lëvizje me intensitet të lartë 5 deri në 6 sekonda pa problem. And then aerobic endurance.
Dhe qëndrueshmëria aerobike. That means that they can run a lot with low or moderate volume or Që do intensity. të thotë që mund të vrapojnë goxha, por me intensitet mesatar, jo me intensitet të lartë. And let them move, explain and let them do. And then stop after 5 minutes to make corrections. Let them explore body, ball and court, as we said before. Siç u thash më përpara, lejojeni që të eksplorojnë trupin e tyre, lejojeni që të eksplorojnë topin edhe fushën e basketbollit dhe lejojeni që të lëvizin pastaj pas 5 minutash kur e shikoni që ka nevojë për korrigjim, atëherë ti korrigjoni. So here you can see one example of practice organization, mini basket 1 hour practice. Usually we have 1 hour practice with mini basket, so you can start with some warm-up drill, including agility and speed. So at the beginning, when they are fresh, we should work on specific skills. Pra, zakonisht një stërvitje mini basketbolli zgjat 60 minuta, kështu që kjo është një shembull se si mund ta ndani seancën tuaj stërvitore. Pra, Then 5 deri në 10 minuta nxemje dhe shpejtësi lëvizjesh e gjëra të ndryshme. Then fundamental movement skills and technical together. So for example, if you remember first practice yesterday when we did some frontal skills, then side skills, then penetration. So combination together. Fundamental movement skills, basketball skills together, and this is conditioning for them. Dhe pjesa themelore pastaj mund të jetë teknikat e ndryshme të lëvizjes dhe teknikat e ndryshme të basketbollit dhe ti kombinoni këto cilësi bashkë me ushtrimet që do zgjidhni. Then decision making drills. What is decision making? Playing 1-on-1, 2-on-2, 3-on-3. We should see if they can use skills from previous content when playing 1-on-1, 2-on-2, on 3-on-3. Dhe në fund ti vendosni në ushtrime që kanë të bëjnë me vendimmarrje. Pra, çfarë do të thotë kjo? Lojë 1-1, 2-2, të cilat i detyrojnë ato që të marrin vendime me topin apo të marrin vendime pa top. Dhe të shikoni këto cilësi që keni punuar në ushtrimet e mëparshme, a përkthehen në lojën 1-1, 2-2? And in the end, cool down, active or passive. Dhe në fund fare ti qetësojmë me një stretching apo me diçka të ndryshme. Okay, so in under 12, we already said that what we should avoid, everything same, still we are avoiding lactate endurance. No suicides, no 6 courts fast break in that age group. No, they cannot do this. Pra, They can, but it's wrong. Duhet të kemi parasysh që në këtë lloj grup moshe nuk mund të bëjmë ushtrime me intensitet të lartë dhe kohë zgjatje të lartë. Gjithmonë qëndrojeni 5 deri në 6 sekonda. Pra, nëse do i bëni sprint, mos i kërkoni të bëjnë vajtje ardhje 5 herë, por maksimumi 1 ose 2 herë. With girls especially, it's very sensitive age because they are growing up a lot in this age group. 10 to 12 girls are growing up sometimes 10 centimeters per year. It's too much, so they're very bad in coordination because of growing up, so we should consider that fact when making practices. Sidomos kur jemi duke punuar me femrat, kjo lloj grup moshe është moshë shumë delikate sepse ato janë duke u zhvilluar dhe duke u rrit më shpejt se sa djemtë dhe kanë probleme në koordinim edhe në gjymtyr. Again, in this age group, they are understanding that they are making mistakes. So you should say to them, okay, mistakes are part of learning. Don't make tragical effect when they are making mistakes. So mistakes are part of learning, no problem. But try to avoid repeating same mistake. This is focus. Në këtë grup mosh, fëmijët nuk janë të trashë, si tush, janë të vetëdijshëm që bëjnë gabime, dhe në momentin që bëjnë gabime, duhet t'ia shpjegojmë që gabimi është pjesë e të mësuarit, dhe të përpiqemi që të mos bëjmë njëjtat gabime në vazhdimsi, pra t'i korrigjojmë. In this age group, they can accept rules. So in this age group, you already should give them some responsibilities. Në këtë lloj grup moshe ato e pranojnë rolin e tyre, kështu që jepini një rol për të bërë. And you should say to them, you should respect differences between biological and chronological age. So some girls and boys are chronologically 12,
but they are like organs biologically 14 or 10. So we should understand differences between kids in biological and chronological age. Pra, gjithmonë duhet kemi parasysh që zhvillimi biologjik i një fëmie nuk është gjithmonë në raport me moshën e tij. Pra, ai mund të jetë me moshë 12 vjeç, por me zhvillim biologjik mund të jetë 14 ose 15. Edhe në të njëjtën kohë keni një fëmijë tjetër 12 vjeç që ka zhvillimin biologjik të një 10 vjeçari. Pra, nuk duhet i trajtojmë të dy këto fëmijë në të njëjtën formë. Don't put pressure on winning. Winning is not most important part of their job. Learning and improving is most important, not winning. Përpiquni të mos i jepni fokus fitoren, sepse nuk është ajo gjëja më e rëndësishme për to, por të jepni fokus mësimin, pra përmirësimin e tyre individual. Of course, we are not going to say let's go to lose game. Sigurisht që nuk do i themi që hajde të humbim ndeshjen. We are trying to push them to do their best, but winning or losing, we are talking about skills. If they use on the games what we work on the practice, this is our job. Pra, në fund fare, ne duhet t'i vlerësojmë ato për ato çfarë kanë përdorur në ndeshje. Pra, nëse kemi punuar një cilësi specifike gjatë seancave stërvitore, ajo cilësi është përdorur në ndeshje apo jo. If we win, super. If we lose, okay, keep working. Nothing else. Don't make it tragical. Shumë mirë, nëse humbasim, s'ka problem. Thjesht nuk duhet ta bëjmë tragjike, por të fokusohemi te përmirësimi i tyre në vazhdimsi. In under 12, we should also consider ratio between practices and games, if we play games. I don't know how is competitive system in Albania, but in Serbia in under 12 we already have league. So some competition. So usually should be 5 to 8 practices, one game. Don't play only game because they should have practices to improve. Pra, gjithmonë përpiquni që të organizoni edhe aktivitet, pra jo vetëm stërvitja apo jo vetëm ndeshje, të keni 5 ose 8 seanca stërvitore dhe pas 5 ose 8 seanca stërvitore të keni një ndeshje. We should refine technically what we did before. So for example, if we did in previous age group inside-out dribble and crossover separately, now we are combining together. Inside-out, crossover between the legs behind the back. Try to make combination of previously learned skills. Pra, gjithmonë përpiquni që të bëni kombinime të cilësive të tyre cilësive që keni punu më përpara. Për shembull, nëse kemi punu kalimin nga brenda jashtë, një javë më përpara, dhe tani po bëjmë kalimin nga përpara të topit, përpiquni që të bëni kombinime më mrapa, pra kalimin nga brenda jashtë dhe përpara. When we teach them some skills, try to add. So for example, if before we work on 2 hands chest pass and 1 hand pass, let's try to make pocket pass of the dribble pass. Add some new techniques. Dhe gjithmonë gjatë punës tuaj përpiquni që të shtoni diçka të re. Pra, nëse keni punu pasimin me një dorë ose pasimin me 2 dorë, tani kalojeni dhe thojeni pasim me një dorë tokas por me driblim. Shooting, work on shooting. Ose gjujtje. Basic 2 advices for shooting. Bend your knees and lift your elbow. 2 basic advice for shooting. Pra, gjatë gjithë kohës 2 këshilla shumë të rëndësishme për teknikën e gjujtjes. Thyuni dhe shtriuni në momentin e përfundimit. Or you can use so-called BIF model. Ose mund të përdorni këtë modelin BIF. Balance with legs. So first of all, balance. Ekuilibër. Thyuni në ekuilibër. Elbow up. Lift elbow. Bryli lart. Eyes, look at the basket. Don't shoot like this. So you should look at the basket and shoot the ball. Syt ke koshi gjithmonë. And follow through. Dhe përfundojeni gjujtjen në fund. Typical mistakes when players are shooting, they are following through only with shooting hand. Some players are shooting like this. They are putting left leg guiding hand down. This is loss of balance. So when they are following through, they should follow through also with weak side, with guiding hand, not only with shooting hand, because they are shooting like this. Some kids, shoulders goes down. This is, for example, typical mistake. Pra, një gabim i zakonshëm është që për fundimin e gjujtjes disa lojtarë bëjnë vetëm me njërën dorë dhe dora ndim se është poshtë.
Pra duhet i mësojmë gjithmonë që dalin në balancë, pra ta shoqërojnë topin deri në fund me të dyja duart. Here is perfect age to teach them, as we start yesterday on practical session, different kind of getting open. V cut, L cut, I cut, backdoor cut, front door cut. This is something that is must in under 12. Edhe gjatë gjithë kohës duhet Getting open. Duhet i mësojmë se si të çmarkohen, mënyrat e ndryshme të çmarkimit, me prerje V, me prerje L, etj. Ato gjëra që diskutuam edhe ditën e djeshme, ose prerja nga krahu dobët, kur mbrojtësi është lart apo kur mbrojtësi është poshtë. 101, 101, 101. You don't need to translate. Go on. So, with defense, of course, everything what we should do in 101 defense. On-ball defense, off-ball defense, one pass away. So 101 is key point in this age group. Dhe gjithmonë duhet të qëndrojmë lojës 1-1, dhe të bëjmë ushtrime që të kenë vendimarrje. Transition defense, on-ball defense, off-ball defense. 3 points to cover in under 12. Kthimi në mbrojtje, pra tranzicioni në mbrojtje, tranzicioni në sulm, and third, coach. On-ball defense, off-ball defense, transition defense. Mbrojtja tek topi dhe I lost. Just 3 things, you understand. Okay, you don't need to translate. So then, of course, again, check if they are using skills from practice when playing games. Përpiquni që cilësitë që keni punu në stërvitje apo përdoren në ndeshje. Here you can see some methodology as we discussed before. First, gain attention of the kids, then name activity, explain, for example, name activity, 4 corner drills. Emërtojeni ushtrimet, për shembull 4 cepa. Explain what to do. Shpjegojeni se çfarë duhet bëjnë. 2 or 3 teaching points. 2 ose 3 pika kyçe mësimi. Show them, demonstrate. Demonstrimi. And then let them play. Edhe pastaj lejojeni të luajnë. This is the context. So in conditioning, we start to be more specific. Windows of trainability, speed, reaction time, acceleration. We should cover those ability here. Pra hapësira e trajnimit të kondicionit tyre fizik është speed, explosive power, acceleration, reaction, those abilities. You can see here on the pictures what we should do, basically. So different skills. Go on, Glenn. Go on, because we should finish. Strength training only with body weight. No dumbbells, nothing, just push-ups, abdominals, running up 2 stairs, lunge. So everything with body weight, no additional weights. Pra gjithmonë përgatitja fizike duhet bëhet nëpërmjet peshës së trupit, për shembull shkallë, jo me pesha, jo me gira etj, po vetëm me peshën e trupit tyre. Dynamic stretching routine. Stretching dinamik me rutinë, pra që të jetë gjithmonë i kontrolluar. This is some scientific stuff. So here you can see also example of practice. Organization cannot be only one, of course, but you can see you don't need to translate here. Një shembull se si të organizohet stërvitja, pra stretchingu, thelbi, përfundimi etj. We are working more on 1-on-1, 2-on-2, 3-on-3 than in previous age group. Këtu përpiqemi të punojmë më shumë 1-1, 2-2, 3-3, më shumë se sa në moshat e më përparshme. As I showed you yesterday, 2 courts, for example, 2-on-1, 2-on-1. So 2 courts together. Pra siç ju tregova edhe në ushtrimet e djeshme, të përpiqemi që të bëjmë ushtrime në gjithë fushën, pra 2-1, 2-2 ose 3-2 plus 1 siç bëm dje. So we should do those stuff. So how to make practice, drills, content, everything together. Go on. Pra kjo është ajo çfarë duhet bëjmë në thelb. Then understand methodology, as I already mentioned. Now we are putting together knowledge, reading, play, decision making. So 3 things to compete. Pra gjithmonë duhet kemi parasysh që të krijojmë njohuri dhe të vëjmë ato njohuri në zbatim dhe në praktik. As I say to you already, this is methodology.
si që shpjegova edhe më përpara, këto janë shkallët e We don't need to metodologjisë. repeat because we are out of time a little bit. When preparing practice, think about level of the players, so all those stuff you can read it. I Pra, don't need to kur say. përgatisni stërvitjen, gjithmonë mendoni për nivelin e lojtarëve, Try to emphasize teaching points. theksoni pikat. Don't give them Kyçe. too much information. Keep it short. Say you should be focused on this. Ciao. Nothing Dhe else. thjesht tregojeni ku duhet fokusohen, dhe mbajini gjërat sa më shkurt. Create groups with Krijoni different grupe. skills Krijoni grupe me cilësi të ndryshme, because we should consider volume, intensity and rest periods when preparing practice. Sepse duhet të marrim në konsiderat volumin dhe kohën e pushimit gjatë stërvitjes. I already mentioned most of the stuff from these slides. That's why I'm going quickly now. I kam përmendur pothuajse gjitha këto çfarë po ju tregoj në slide, kështu që prandaj po kaloj shpejt. As you can see here, behavior of the coach is important on the top Siç e of the shikoni pyramid. këtu, sjellja e trajnerit është në maj të piramidës. We already discussed. Go on. We should analyze technique. Why they are making mistakes. Duhet të analizojmë gjithmonë teknikën e tyre dhe që të kuptojmë pse po bëhet gabim. And if they are using skills when playing basketball. This is our Dhe main goal. nëse po përdoret kjo teknik në mënyrën e duhur kur jemi duke luajtur basketbol. In this age group, we should put them as much as possible in game-like situation. Në këtë lloj grup moshe duhet i fusim në ushtrime që ngjajnë me lojën sa më shumë që të jetë e mundur. Like this, they will understand when and how to use skill. So defender away from you, you can use whatever you want. Defender is close to you, protect your body, with your body, dribble between the legs and stuff like that. Pra, t'i vendosim në ushtrime në kushte loje gjatë gjithë kohës, që të kuptojnë kur duhet të përdorin një teknik dhe kur nuk duhet ta përdorin. Për shembull, kur mbrojtësi është afër, duhet ta mbrojmë topin, duhet ulim driblimin etj etj. Kur mbrojtësi është larg, mund të bëjmë driblim më të lartë, të bëjmë kalime të ndryshme etj etj. Very important, as we said before, in this age group, game modification. Try to Dhe organize. është shumë e rëndësishme që gjatë kësaj grup moshe të bëjmë modifikime të rregullave gjatë ushtrimeve. We already discussed about that. So define the problem in some drill. You must have drills not from YouTube, can be, but you should know why you are using that drill. Gjithmonë identifikoni problemin. Pra, mund të keni ushtrime që mund t'i keni marrë edhe nga YouTube, por duhet ta kuptoni që çfarë niveli keni dhe të përdorni ushtrime që i përshtaten asaj çfarë doni të bëni. And last part of the coaching activity is post-practice. Dhe pjesa e fundit e aktivitetit të trajnerit është pas stërvitjes. For example, end of the practice, you are putting kids in front of you, you ask them, what you learned today? Dhe për shembull përfundimi i stërvitjes i rreshtoni fëmijët para jush dhe i pyesni çfarë mësuat sot. Or what you are doing better today than a week ago. Ose për shembull çfarë bëre sot më mirë në krahasim me javën e kaluar. Like this, you are keeping them mentally active. Dhe në këtë lloj mënyre i mbani aktiv nga ana mendore. Understand that they are learning in different space, so not all the players are learning in the same space, same pace. Të kuptojnë që jo të gjithë mësojnë në të njëjtën formë ose kanë aftësi për të mësuar gjëra të ndryshme në kohë të ndryshme. When you are talking in front of them after the practice, talk more, as I said before, about positive styles. Talk more what was good, and you at home analyze what was bad and how to improve. Dhe gjithmonë në përfundim të stërvitjes, kur flisni me to, tentoni të keni një gjë pozitive për t'i thënë, jo negative. Dhe kur të shkoni në shtëpi, ju me veten tuaj analizoni pjesën negative. Don't pretend too much of them, because they have right not to become professional players. Dhe gjithmonë mos pretendoni shumë për tyre, sepse në fund fare e drejta atyre është edhe të mos bëhen profesionistë. And of course, reflect on your own performance, how you run practice, how you organize drills. Analyze yourself, don't analyze just players. Dhe gjithmonë ktheheni syt nga vetja dhe analizoni veten çfarë seance stërvitore kam organizuar, si e kam organizuar, çfarë mund të përmirësoj etj etj. And coach development, next presentation is related to that. We have how to manage group, how to communicate, analysis and correction, so we should understand
what we should improve as a coaches to get better. Dhe në prezantimin e radhës do flasim për mënyrën se si përmirësohet një trajner, pra se si analizon punën e tij. And now, to conclude, what we should consider. Dhe në fund për ta përmbyllur çfarë duhet marrim në konsiderat. We have player's body. Go Kemi on. trupin e lojtarit. We have player's mind. Kemi And we have, mendjen e we lojtarit. have movement. Dhe kemi lëvizje. What we should do with players in general, not only with kids. Go on. Çfarë duhet Protect bëjmë? body from injuries. Provoke mind, so decision making, Pra, keep them active. Duhet t'ja mbrojmë trupin nga dëmtime, And t'ja prepare provokojmë specific mendjen, basketball movements. This is our job. të përgatisim lëvizjet e tyre specifike basketbollistike. So remember this, if we can put together our job in one slide, this is protect body, provoke mind, and prepare movement. Edhe nëse do e kishim përmbledh punën tonë në një figurë të vetme, kjo do ishte. Pra, t'ja mbrojmë trupin, t'i provokojmë mendjen dhe t'i mësojmë lëvizje basketbollistike. So I hope you are not looking like this empty ball. I hope you survive presentation. Thank you very much for your time. Faleminderit për vëmendjen. So if you have any question, I'm here. Nëse keni ndonjë pyetje, jam këtu. Yes, he has question. Ngrej çik zërin se s'të dëgjoj. Try to repeat questions so everybody can hear. Përshëndetje. Për të synuar, për të nxjerrë lojtarë profesionistë. A janë të mjaftueshme 3 seanca stërvitore në orën që So to create the end goal is to create a professional player. Is it enough three practices a week? In mini basket, 3 practices in mini basket are more than enough. So there is a consensus worldwide that kids in mini basketball till 12 they can work 3 practices. Of course, it's better if they have some other activities on playground, outside, so no problem. Mini basket don't scare, it's enough. Në mini basket është e mjaftueshme, pra është një dakordsi botërore që është sasi e mjaftueshme, por në përgjithësi ato duhet të kenë edhe aktivitetet e tjera fizike. Pra jo vetëm në basketball, duhet merren edhe me sportet e tjera. But try to be effective. If you're using half of principles which I showed to you, it's more than enough for kids. Por përpiquni që nëse arrini të përdorni të paktën gjysmën e këtyre gjërave që kemi diskutuar, do jetë e mjaftueshme për ato që të kenë një shans për të bërë profesionist. Any other question? So, okay, we finish. I don't know if you have some problem with you. You should come. Përshëndetje gjithëve. Është viti i dytë që Komiteti Olimpik në bashkëpunim me Federatën e Basketbollit organizon një trajnim të nivelit lartë evropian me një nga trajnerat më të mirë në Europë që është Nenad Trunic. Të shkoni ke trajnimet e profesor Trunic duhet të pagoni $1,000. Ne o kemi përmundur gjithë trajnerëve dhe mësuesve të edukimit fizik. It's an honor for us that we have such an experienced coach training our new generation of coaches. Prandaj bëhen këto trajnime nëpërmjet federatës, ku Ofrim Bilali ka qenë trajnuesi kryesor bashkë me pjesën tjetër të stafit, por njëkohësisht edhe Federata Europiane e Basketbollit FIBA Euro. Just thanking Federation and FIBA for allowing this to happen.
Prandaj unë emër Komitetit Olimpik duhet ta falenderoj Name of the Olympic Committee, profesorin e thank basketbollit për Nenad këtë kurs trajnimi që është for i this dyti, por course. nuk është i fundit, do të kemi edhe një tjetër në fund vitit. This is not the last one. We will have another one at the end of the year. Programe për trajnuar fëmijët dhe të gjithë sportistët e ekipeve sportive. Kemi një risi që këtë vit kemi 8, 9, 10 vjeç fëmijë, janë gati 100 ekipe fëmijësh, duke filluar dhe pastaj edhe nga 9 dhe nga gjimnazet, ku Federata e Basketbollit dhe More Voleybollit than 100 teams in the dhe i schools ka sjellë ato në ekipet e qyteteve dhe ekipet e qyteteve dhe i ka sjellë ato në in Federat dhe në Komitetin Olimpik. different Mr. cities. Trunic, I am very happy that you are here for the second time, but we have another training this year, maybe December. I want to thank you on behalf of the Olympic Committee, and I want to express you all the best in your job. And we are honored to have you here in Albania, because the government can give us again, and this year, $5 million for sport in school, for uniform, for training course, for paying coaches, administrator, coordinator. And I'm happy that all the municipalities in Albania, they are very happy to develop the sports for volleyball and basketball in school. Thank you very much for coming. Thank you. And hope to see you in December again. Thank you I again. have a small gift for you. This is Thank a you. t-shirt T-shirt. Thank you. with the new logo that we have. Olympic You Committee. can open this. Okay. Thank you. Okay, logo This is is the here. new logo of the Olympic Committee. And this is the first edition for the magazine, Team Albania. We call Team Albania, and you have all the activity, what's happened in the Olympic Committee of Albania, in all the federation, and especially for sports in school. And you can see yourself here in the magazine. Thank you. Everything is in the digital way, and this with a QR code. You can put the QR code and you can see from the picture, you can go to see all the video that we organized for 1 year in this magazine for Team Albania. Thank you all the coaches, Thank you. all the players, and thank you for FIBA Europe to organize this activity and this training course for the best coaches in the Europe. Thank you. Thank you. Thank you very much. I'm not the best coach, I'm trying to be, but I have here no problem. So I should say something to you. First of all, thank you very much. It's a pleasure for me to be here with you for second time. I hope also first time we will organize. But I should tell you, you should take care of the coaches, because they are heart of sport in every country. Because players are coming and leaving, but probably those people here are going to work. They are working already probably last 20 years, and they will work next 20 years. So if you want to invest, first invest to coaches and then to athletes, because they will come, for sure. So if you can organize as much as possible to support for them, any kind of support, including education programs, I think really that is not waste of time to invest in coaches, absolutely. Yes, thank you for your words. The government gave us $5 million for sport in school, and the reason is to bring the kids involved of the training hall. Yes. Not to stay in the computer, not to stay in the club, but to stay in the palestra and the big hall. This is the reason. But together, the Olympic Committee and the Federation has an idea to find some identification talents and to bring for the clubs in Durrës, club in Tirana, club in around the 61 municipality. Great. This is the massive project, and we can find the talents to bring in the club and the federation and the Olympic Committee. Because before 90, Albania has been very strong in basketball and in volleyball.
And in Mediterranean game in '87 in Latakia in Syria, the ladies took the gold medal in basketball and the lady took the gold medal in volleyball. Now we want to get back in the volleyball and the basketball, and this is the reason we started with 2 sports, but maybe now we are waiting for vote in the parliament, the betting company, and maybe sports can have more money and we can put another sport, athletics, gymnastics, wrestling, judo. I will tell you one experience which is important, also can be useful for you. In ex-Yugoslavia, when I was 13, 14, they organized some training camp for all athletes. Not only basketball, all sports, including athletic, track and field, everything. And they test us, they make talent identification, first of all, for big volume of the kids. And a couple of years ago, when they analyze what's happened, they find out that from that camp, it was really, really good, we were kids, 100 Olympic medals came out. So it's possible, you know? So if you're going to test kids, first of all is to create big volume, to get back in the gyms. Then second step, talent identification, but together, coaches, because who will identify talented, educated coaches? Without coaches, we are doing nothing. But I was 2 days before in Slovenia for a conference with Olympic Committee, European Olympic Committee, and I had a meeting with the President and Secretary General of the Olympic Committee of Serbia. And maybe next month we have a protocol agreement with North Macedonia, with Serbia, with Bosnia-Herzegovina, Montenegro, Kosovo and Albania. Both countries, they are candidates to be in the Europe. And let's organize the championship for basketball, volleyball, and some kind of sport. It was before Balkan Games. Yes, thank you very much. You're welcome, thank you. And hope to see you in the second. Thank you again. Thank you. Tare bashkisë Durrësit, për t'i dhënë një revistë të Team Albanias, edhe një suvenir, një bluze, për t'i dhënë kryetarës bashkisë, se normalisht duhet ishte këtu sot me 190 trajnerë nga gjithë Shqipëria, sepse në fundit jemi në qytetin e dytë mbas Tiranës që është Durrësi. Dhe kjo është revista që është Team Albania, gjithë skuadra shqiptare olimpike në gjithë aktivitetet, federata dhe ekipet sportive. Faleminderit. Dhe së fundi duhet ftoj dhe drejtorin e ZVA-s Durrësit për drapit të Durrësit që ka bërë një punë të jashtëzakonshme për të gjithë ekipet sportive të gjithë të qarkut të Tiranës, të Durrësit, dhe ka bërë një organizim perfekt për gjithë aktivitetet që kemi pasur dhe në rajnë në qytetesh për dhe në rajnë në qarkut. Faleminderit, kryetar. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Ju se keni ardhur, sem të drejtën më lejoni të falenderoj presidentin e Komshit, zotin Fidel. Unë do të shpreh vlerësimin e konsideratën e lartë, sepse në sajt të këtyre trajnuesve dhe ekipeve tuaja në shkollat tona ose në kodët të këtij projekti do kualifikohet dhe listi trajnues e ka afruar në një listet tona të shkollave të kulturë më të lartë. Jam i lidhur me ekspertizën tuaj dhe rastësitë tuaja profesionale, mjediset tona të shkollave do kemi mbjeshtrëri dhe kultura artistike më të madhe, do të kemi jetë dhe gjallërim më shumë dhe në sajt tuaj jam i lidhur që do të në masën e madhe të nxënësve tonë në shkolla do të ketë zbulime talentesh, promovime të tyre, histori dhe karrierave të tyre sportive. Atëherë dhe unë ju uroj sukses ju në trajnimin në kodët të këtij projekti dhe uroj që të realizoni ato objektiva dhe të shërbimit tuaja natyrisht në këtë botë. Faleminderit për mirë. Faleminderit zëri drejtor dhe urimave të vazhdojmë bashkëpunimin në Komitetin Olimpik për gjithë aktivitetet që kemi.
Thank you. Coach, stage is for you. Thank you. Thank you. We will continue with the next topic, last topic for this clinic here. It's about coaching development. As I said before, in the heart of Olympic Committee and in the heart of universities are people, so you. That's why I decide to share with you some points about coaching development, and that's why I decide to share with you something which is related directly to you as a coach. It's what you should do to be a better coach. Pra, në prezantimin e radhës do trajtojmë planin e përmirësimit të punës së trajnerëve, të zhvillimit të trajnerëve, por në thelb të kësaj çfarë është, pra janë njerëzit. So, best coaches are not most winning coaches. Best coaches are best teachers, and best coaches are coaches who are caring about athletes. Pra, kush janë trajnerët më të mirë? Trajnerët më të mirë janë mësuesit më të mirë, janë ato që kujdesen për lojtarët e tyre. As I said to you before in previous session, so we as a coaches, we should be role model for our players and role model for our athletes. In education, in behavior, in communication, in trust, in everything, but first of all, in knowledge. Ne si trajner duhet jemi shembull pozitiv për lojtarët tonë, po shembull pozitiv në sjellje, në komunikim, në dituri dhe në aspektet e tjera të jetës, jo vetëm në basketbol. At the beginning, we should be realistic. We should understand that all the players in the world, including top-level players, are making mistakes. Edhe duhet të kuptojmë që çdo kush bën gabime, edhe në nivelet më të larta profesioniste, lojtarët bëjnë gabime në vazhdimsi. If you remember, I don't know how many years ago, that time best player in the world, football player, Roberto Baggio, he missed penalty on the World Cup, Italy against Brazil. Nëse ju kujtohet kampionatin botror, Roberto Baggio në finalen e botrorit, humbi një penalti. Just keeping fresh last World Cup in basketball, quarter-final game, Germany against Latvia, MVP player Schroeder, he shot 22 free, and he won World Cup. So mistakes are part of the game. Në thjesht që ta mbajmë më të freskët, në kampionatin e fundit botror, Gjermani-Letoni, 22 free Schroeder. Dennis Schroeder, organizatori i Gjermanisë, Gjermania e cila përfundoi duke fitu kampionatin botror, dhe Schroeder i cili përfundoi lojtari më i mirë i gjithë kompeticionit, në çerek finale gjujti 22-3. Top level coaches are making mistakes. If you remember a couple of years ago, final game of the EuroLeague, Pablo Lasso, my friend, Real Madrid, they were -2, and he didn't stop with foul 8 seconds to the end. Final game of the EuroLeague. So also coaches are making mistakes. Edhe trajnerët më të mëdhej profesionistë bëjnë gabime në vazhdimsi. Pra, një shok i imi, Pablo Lasso, trajneri i Real Madridit, në finalen e Euroligës, 2 pikë në avantazh, 8 sekonda lojë, kishte akoma një foul për të dhënë dhe nuk I tha ekipit që të bëjnë foul për të ndaluar kundërshtarin. So with knowledge, with education, we are going to minimize possibility to make mistakes. We will make mistakes, but try to minimize possibility of mistakes with good knowledge, with education, with everything what we are doing here now. Pra, me atë çfarë ne po kërkojmë të bëjmë këtu është që të minimizojmë mundësinë e gabimit, pra duke rrit dituritë tona, duke lexuar sa më shumë, përpiqemi që të minimizojmë gabimet që bëjmë. Because essential factor in avoiding problem is coaching behavior and coaching education. Pra, faktori më I rëndësishëm për të minimizuar gabimet është edukimi I trajnerit dhe dituritë e trajnerit. Of course, as I said before, because there are a lot of things which I already mentioned, communication is very important, how we communicate to players. Siç e thamë edhe më përpara, kemi përmend shumë gjëra, por një nga ato është komunikimi, pra komunikimi me lojtarët.
So we don't need to talk too much as a coaches. Si trajner, ne nuk duhet të flasim shumë. Probably we should talk during the practices, but during the game our team should talk, not we. Ne duhet flasim shumë gjatë seancave stërvitore, por gjatë ndeshjeve është ekipi që flet, jo ne. For example, if you're putting on the players field, great teams are talking in defense, bad teams are talking in offense. So this is the rule in basketball. E keni vënë re në ndeshje profesioniste, ekipet e mira komunikojnë në mbrojtje, ndërsa ekipet e dobta komunikojnë në sulm. Because if we are yelling to players, if we are yelling to referees, this is a distraction. We are losing our mind in the wrong way. So yelling is a distraction with players and with referees. We should keep calm. Para duhet të kuptojmë që të bërtasësh është të tërheqësh vëmendjen nga ajo çfarë është e rëndësishme. Pra nëse ne I bërtasim lojtarëve, ja humbasim vëmendjen nga loja. Nëse ne I bërtasim arbitrit, ja humbasim vëmendjen nga loja dhe krijon distraksion. A very important part of coaching job is asking questions to the players. Ask what they didn't understand, what they think about something, because if you ask question, they will answer, and you will know problem. If you don't ask, they will not answer, you don't know what's going to happen on the court. Dhe është gjithmonë shumë e rëndësishme që t'i drejtojmë pyetje lojtarëve, që të kuptojmë se çfarë po ndodhet, sepse nëse nuk t'i bëjmë pyetje lojtarëve, ne nuk do dimë se çfarë ato kanë kuptuar dhe nuk do kuptojmë as ne ku e kemi gabimin. Of course, you should understand that our behavior has big impact also on spectators, as I said to you before. If you as a coach is going to complain against every referee decision, also spectators are going to get crazy, and your players are going to get crazy, and they will be distracted. They will not be focused on technical and tactical aspects of the game, which is crucial point. Gjithashtu duhet kuptoni edhe një aspekt tjetër që ne kemi influencë si trajnerë edhe tek spektatorët. Pra, nëse ne ankohemi për sjelljen e arbitrit në fushë, të njëjtën gjë do bëjë edhe publiku, do fillojë të ankohet për sjelljen e arbitrit në fushë. Dhe kjo pastaj heq fokusin nga gjërat e rëndësishme që janë aspektet e lojës, fokusimi tek ndeshja. So we should expect mistakes, but we should teach players, we as a coaches and also with help of psychologists, how to go over mistakes. If you're missing first free throw, what to do to score second one. Pra, ne duhet jemi të përgatitur që do ketë gabime, por duhet përgatitemi edhe se si të reagojmë ndaj gabimeve. Për shembull, humbasim gjytjen e parë të lirë. Okej, çfarë duhet bëjmë që mos humbasim dytën? So you don't need to, you should teach players that they don't need to think about, okay, if I will miss, what will happen? They should be focused on technique, on technical aspects of free throw, for example. Bend your knees, lift your elbow, as they are doing on the practice, because practice should provide for us comfort zone during the game, because we should play what we are practicing. This is important for us. Pra, ne nuk duhet t'i fokusojmë lojtarët tek gabimi, pra, humba gjytjen e lirë, çfarë do ndodhi tani. Ne duhet t'i fokusojmë lojtarët tek teknika e duhur që duhet përdorim për të ekzekutuar një gjytje të lirë, që t'ja heqim vëmendjen nga realizimi humba apo shënova. Edhe duhet përqendrohemi në stërvitje tek themelorët e teknikës. We should play in everything. In practice organization, we already talked in previous presentations, how many players we will have, how many hoops, how many reversible uniforms, how many assistant coaches. So we should play in everything, we should consider everything in order to be effective. In that way, 3 practices per week are okay. But if you're not organized, even if you're doing 6 practices per week, nothing to do. So organization and discipline are the heart of the coaching job. Pra, organizimi I mirë dhe disiplina e mirë në punë është thelbi I një seance stërvitore të suksesshme. Dhe nëse ke organizim të mirë dhe planifikim të mirë të punës, atëherë 3 seanca stërvitore janë të mjaftueshme, por nëse nuk e kemi këto, edhe sikur të bëjmë 6 seanca, nuk do jenë të mjaftueshme sepse nuk jemi të organizuar. I found somewhere on the internet that successful people in every job, they understand immediately importance of discipline. Non-successful people, they never understand, or they understand after 10 years that discipline is key point. Discipline and organization.
Njerëzit e suksesshëm gjithmonë e kuptojnë që disiplina është çelësi i suksesit. Dhe njerëzit që nuk janë të suksesshëm nuk e kuptojnë këtë gjë dhe mbase e kuptojnë mas 10 vitesh. First of all, questions for rules, as you can see here. When players should come on the practice? How many minutes before? If practice is at 6, you can say 10 minutes before practice you should be ready, for example. Për shembull, nëse kemi stërvitje në orën 6, në çfarë ore duhet të jenë aty lojtarët? Për shembull, një shembull është që të jenë 10 minuta përpara. Probably 10 minutes they can make 50 abdominals in locker room. Why not? Dhe mbase në ato 10 minuta i kërkoni që të bëjnë edhe në ushtrim tek dhoma zhveshjes. How does practice start? If you use the whistle, they should dribble or not. They should sprint to you or not. They should stay in the middle circle or not. So you should decide about everything. You're coach. Për shembull, duhet të vendosni se si lojtarët tuaj reagojnë ndaj bilbilit. Kur i bini ju bilbilit, çfarë duhet bëjnë? A duhet ndalojnë, të dëgjojnë, apo duhet të bëjnë sprint, apo duhet të bëjnë diçka tjetër? Ju e vendosni çfarë roli ka bilbili në seancën tuaj stërvitore. Even with senior players, why not to organize them to say, for example, 3 players this week are carrying our balls, uniforms, everything. Next week, 3 players. Next week, 3 players. With kids, it's mandatory. They should have responsibility. They should consider all the facts. Okay, me and Annie this week are responsible for the ball. We are coming half an hour before practice, checking if all balls are okay. If not, put the air in the ball to prepare practice. Who is coming last after the practice to check if some kids left some jerseys or shoes or mobile phones in the locker room. This is discipline, starting out of the court, and then we have rules on court. Pra, t'i japim një detyrë të caktuar lojtarëve, jo thjesht në fushë, po për shembull, t'i caktojmë 2 lojtarë në javë që të kujdesen për topat, të kujdesen për uniformat, dhe të vinë gjysmë ore para të kontrollojnë a janë gjithë të fryrë apo jo, dhe në fund të stërvitjes t'i mbledhin, dhe javës tjetër të zgjidhen 2 persona të tjerë e kështu me radhë. Probably we should ask some kids who are living next to the gym before the practice every day to come in the bar and take a bag of ice to be ready if some injuries happen. Why not? So we should consider all the facts to make discipline players. Për shembull, 2 të tjerëve t'i japim një detyrë tjetër, për shembull që të shkojnë dhe të marrin akull dhe të sigurohen që gjatë gjithë javës në stërvitje të kemi akull në rast se dikush dëmtohet. Then, next rule, we are talking to players. They should look at us. You can see today kids without communication, they are dribbling when coach is talking. Or you are talking to them, they are looking around. It's not possible. This is discipline, this is education, we must teach them. We are facing more and more problems in communication because they are watching on mobile phones 5 hours per day. So we should teach them, we should get back to traditional stuff because this is education. It's not new or old, good or bad. Pra, duhet I kthehemi mrapa dhe të kujtojmë çfarë janë gjërat e rëndësishme, për shembull në brezin e ri, fëmijët e humbasin vëmendjen shumë kollaj. Gjatë kohës që ne I flasim, ato janë duke dribluar ose duke pa tavanin ose diçka tjetër, humbasin vëmendjen. Dhe duhet kemi vëmendjen e tyre patjetër. Pra, nuk është çështja është brezi I ri apo është stili vjetër I edukimit ky që po kërkojmë ne, është edukimi mirë ose edukimi I keq. Duhet kemi vëmendjen e tyre. Then we have water break. We say water and 20 players are putting balls, one here, one here, one here. Then you need 2 minutes and 3 minutes to collect balls for next drill. You can say water break, all balls in the middle circle. Or water break, all balls on the baseline. So try to be organized. Like this you will be much more effective. This is what best coaches are doing. Duke pas parasysh që koha e stërvitjes është gjithmonë e limituar, nëse ne I themi lojtarëve që keni 1 minutë pushim për ujë dhe një pjesë gjujnë te koshi, një pjesë duhet që më njëherë kur t'i japim një gjë për të bërë lojtarëve, ato të reagojnë dhe ta zbatojnë atë gjë siç ja themi. So we should plan everything. Every drill, every practice, every week, every month, every year. Everything must be planned. Pra duhet të planifikojmë çdo gjë, çdo stërvitje, çdo javë, çdo muaj, çdo vit duhet të jemi të planifikuar në punën tonë. Planning means have a goals. Të planifikosh do të thotë të kesh një qëllim. We have so-called outcome goals,
short-term goals and long-term goals. Pra kemi gjithmonë qëllime afat shkurtra dhe qëllime afat gjata. For example, long-term goals in to become national team player in 8 Qëllim, për years. shembull, qëllim afat gjatë është që në 8 vitet e ardhshme të bëhesh lojtar i kombëtarës. Short-term goals improve free throws. Qëllim afat shkurtër mund të jetë të përmirësosh teknikën e gjytjeve të lira. Once when we have goals, we should understand how to arrive to goals. Drills, methodology, knowledge, physical part of the basketball, technical, tactical, psychologist, everything. So, but first goals. Without goals, we cannot plan practice. Gjithmonë është e rëndësishme që të vendosim qëllime. Pra, nëse nuk kemi qëllime, nuk mund të planifikojmë punën. Që kemi ushtrimet të përshtatshme për të arritur ato qëllime. Non-experienced coaches are trying to put too much content in the practice. Not all the time more is better, especially with kids. You should be focused on 3-4 things and then attack with practice, with drills, those 3 things. Don't offer too much because they cannot handle. Zakonisht trajnerë që nuk kanë shumë eksperiencë përpiqen të fusin sa më shumë gjëra në një seancë teoritore. Por duhet jemi sa më konciz, të përqendrohemi te 2-3 gjëra maksimumi edhe t'i sulmojmë ato gjëra nëpërmjet ushtrimeve për t'i përmirësuar. Make competitive drills for individual players, for example, who is scoring first 5 shots, or 2 groups, who is scoring first 10 together. So as we did yesterday on the on-court session. So there are goals inside the group or individual goals or group against group. Pra, gjatë gjithë kohës duhet të ndërtojmë ushtrime në formë gare, pra që fëmijët të jenë të interesuar dhe të marrin pjesë në garë. Edhe nëpërmjet këtyre ushtrimeve të kemi qëllime të caktuara në grupe. If you have goals, you will build up also players' confidence. They know what to do. If you have not goals, they will play like fish are swimming in the sea without any rule, without any reason. So we must have goals. They will be responsible to achieve goals, and we know once when goal is achieved what to do for the next time. Por gjithashtu është e rëndësishme që edhe fëmijët ta dinë se çfarë qëllimi kanë, që të jenë të fokusuar për të arritur atë qëllim. Nëse ne I lejmë fëmijët pa një qëllim përfundimtar, ato do jenë si peshku në det që noton në një drejtim dhe gjithsecili në drejtimin e vet. Probably fish has some goals, but sometimes coaches Me siguri që peshku e ka një qëllim, po. So how we should organize goals? As you can see, goals must be smart. Okay, specific for basketball, for our part of the season, for our kids. So when we are defining goals, goals must be first specific. Pra, gjithmonë kur duam ta përcaktojmë qëllimin, duhet të jetë I qartë. Then achievable for players. Edhe të jetë një qëllim I arritshëm për lojtarët. We cannot say to mini basket players, let's make 10 3-point shots in the roll with step back. It's not possible. So should be something that they can do, challenging but possible to arrive at that goal. Gjithmonë kur vendosim qëllimet, pra nuk mund të themi fëmijëve 10 vjeç që realizo tani 10 pikë sharrjesht duke kërcyr mbrapsht, sepse është e pamundur fizikisht për to. Pra duhet të jenë qëllime që ato mund t'i realizojnë, por të jenë edhe pak të vështira për t'i realizuar, pra mos të jenë qëllime të thjeshta. Realistic, of course, this is almost same, so should be real to arrive on that goal. Pra duhet të jetë e kapshme për to, e arritshme për to. And very important for us as a coaches, we should define time frame. When we are talking about one goal, we can say, okay, I want to lose 5 kilos. But I can say I can lose 5 kilos, or I can say I want to lose 5 kilos in 2 months. So you should define time frame for each goal, and after that time frame, after time is over, you should check if you did or not, in order to go for the next. Por gjithashtu është e rëndësishme që kur vendosim qëllimet, të vendosim edhe kohën të cilën do kemi në dispozicion për t'i realizuar këto qëllime. Për shembull, mund të them unë duhet të humbas 5 kg, por mund të them edhe unë duhet të humbas 5 kg për 2 muaj. Pra, në përfundim të kësaj kohe, gjithmonë duhet kontrollojmë e kemi arritur këtë objektiv që kishim apo nuk e kemi arritur. As we discussed before, just shortly, when we are making practice plan, what we should consider?
Gjithmonë kur bëjmë një plan stërvitor, çfarë duhet marrim në konsiderat? Skill level of players, Nivelin teknik të lojtarëve. available time, Sa kohë kemi në dispozicion? teaching points, what we want to do on this practice. Bend knees, lift elbow, stay low in defensive stance. So be simple. Edhe të jemi sa më të qartë në atë çfarë duam të realizojmë. Duhet të punojmë për thyerjen, duhet të punojmë për shtrirjen, duhet të punojmë për gjëra specifike. Pra të jemi të qartë dhe specifik në atë çfarë do bëjmë. And then, when we work on that, try to integrate that skill in activity. So when we work on dribble, let's try to play one-on-one to see if players are using that skill when playing basketball. One-on-one, two-on-two, three-on-three, whatever. Dhe gjithmonë kur po punojmë një cilësi teknike, të sigurohemi që në fund atë cilësi teknike ta transferojmë në lojë, pra në ushtrime që janë të ngjashme me lojën ose në lojë, në 1-1 ose 2-2. As I said to you before, just to repeat again, we have 5 phases. Explanation, I will repeat because it's important. Explanation, Pra gjithmonë duhet ta përsëris, kemi 5 faza të rëndësishme. Është shpjegimi, demonstration, demonstrimi, repetition, përsëritja, correction, korrigjimi corrected repetition. dhe korrigjimi në mënyrë të përsëritur. In all learning processes, we should go through all 5 phases. Në çdo proces mësimor duhet të kalojmë tek këto 5 faza. And of course, keep it short and simple. Dhe gjithmonë ta mbajmë sa më shkurt dhe thjesht. When we are planning practice, we should organize players into the groups. Dhe kur planifikojmë seancët stërvitore, duhet t'i organizojmë lojtarët në grupe. Especially working with kids, because we have, let's say, mini basketball, we have 20, 25 kids on the practice, and not all of them are the same level. Skill level is different. So try to organize groups, homogeneous group of players with similar level of the skills on which we work on. Just last sentence you can translate. Pra, gjithmonë duhet kemi në konsiderat që kur punojmë me mini basket, kemi rreth 20 apo 25 fëmijë që marrin pjesë në një seancë stërvitore. Dhe jo të gjithë këto fëmijë janë në të njëjtin nivel. Pra dikush është më mirë, më i avancuar, dikush është më pak i avancuar. Dhe duhet t'i organizojmë në grupe të cilët i përshtaten nivelit që ato kanë. Many coaches are making mistakes keeping couple of players active and other kids are staying doing nothing on the practice. This is typical mistake. All the players from mini basket to top level, they must be active. Është një gabim që bëjnë pothuajse të gjithë trajnerët në këtë nivele, që një pjesë e skuadrës është aktive, pra një pjesë e lojtarëve janë shumë aktive dhe një pjesë e lojtarëve janë komplet pasiv duke parë murin apo duke bërë diçka tjetër. So, for example, you have some group of players playing 3-on-3 full court. Other 2-3 players are staying on the balance pad, passing with medical ball. Other 2 players are making jump rope. Other 2 players are making abdominals. So everybody should be active. This is how to keep them involved and how to keep a high practice intensity. Për shembull, nëse I keni organizu ushtrimet që 2 treshe janë ushtrim dhe 2 treshe janë pushim, këto treshe që janë pushim duhet t'i jepni diçka për të bërë. Për shembull, muskuj barku, muskuj shpine ose një vrapim ose diçka që t'i mbani të aktivizuar, pra jo të binë pasiv. Of course, as I said to you before, use different drills for same skills, not different drills for different skills. If you work on some basketball skills, stay more on that skill, but with different drills, because basketball is creative sports. We have so many different situations in basketball, not only one. Pra gjithmonë përpiquni që të organizoni ushtrime të ndryshme për të njëjtën teknik, po themi, jo të bëni ushtrime të ndryshme për teknika të ndryshme. Qëndroni një gjë derisa ta keni përmirësuar, por duke përdorur ushtrime të ndryshme. Of course, in the meantime, as a coach, you should evaluate players, how they are doing. Dhe gjithmonë gjatë kësaj kohe duhet të vlerësoni lojtarët, si po ekzekutojnë. I will give you an example from yesterday. Yesterday, when we start working with players over there on the court, fast break drill with 3 players. Për shembull, një shembull nga seancat stërvitore të dieshme, kur fillum të punojmë hapjen për kundrasulm 3x3. I didn't say to you because it wasn't my team, but from first 10 layups
on left side, they miss 7. Nuk është se doja t'ju a thoja sepse ky nuk është ekipi im dhe nuk doja t'i vëja në siklet, por nga 10 hapshat e parë me të majten kemi humbë 7. So you cannot say, bravo, good, let's go on the next drill. Kështu që nuk You mund should të themi evaluate, bravo. you can see that this is not good, keep doing, keep working, keep focus. So this is evaluation because we have not chronometer on basketball practice. We are not like swimming, like athletic that we can check everything, but you should see, you should evaluate how they are doing stuff. If they are not doing well, repeat, repeat, repeat. Pra, kjo është mënyra se si do i masim ose do i vlerësojmë lojtarët tonë, sepse nuk mund të rrim njësoj si në not apo në atletik me kronometër që bën një sprint e mata dhe okay, je mirë ose je keq edhe punon. Nëse humbasin 7 trahapsha nga 10, okay, duhet vazhdojmë të insistojmë derisa ato të përmirësohen në këtë aspekt. Then of course reflect upon your performance, as we say, post-practice activity. What we did well in the practice. Some drills good, for us good, but on the practice bad. Change. Edhe gjithmonë të reflektojmë mbi punën tonë, mbi atë çfarë kemi zgjedhur të punojmë. Për shembull, para stërvitjes shikon një ushtrim edhe thua, okay, sa ushtrim i mirë, por në stërvitje është i pa vend për nivelin e skuadrës. Do të kthehesh mbrapa të mendosh edhe të ndryshosh që të gjesh diçka tjetër që përshtatet. If injuries happen on the practice, we should analyze when and why. Probably injuries are happening usually in the last part of the practice. That means that practice is not good. It's too much for kids. If last 20 minutes we have free kids to twist ankle in 1 month, we can say, okay, stop, I'm not good coach, because last part of the practice they are injured. So try to change. Analyze your performance in everything. Për shembull, nëse kemi dëmtime, gjithmonë duhet të analizojmë pse na kanë ardhur dëmtimet, nga se na kanë ardhur. Nëse po bëjmë një stërvitje të fortë dhe mas 1 ose 2 seanca stërvitore në fund të stërvitjes lojtarët përdredhin kaviljen, atëherë do të thotë që një sekond, stop, po jap më shumë ngarkesë sa duhet, ta ul nivelin e ngarkesës. As I said to you before, accept mistakes and understand that players are not learning all of them in same tempo, in same pace. Edhe siç ju thash më përpara, duhet t'i pranojmë gabimet edhe duhet të kuptojmë që jo të gjithë lojtarët përmirësohen në të njëjtën kohë. Because in the learning we have different process. Learning is process, it's not an event, as I said to you before. Të mësuarit është proces, pra ka shkallët e tija, nuk është gjithmonë njësoj. When we are showing to kids, when we are giving to them some new information about something, basketball skills or physical skills, whatever, they are going through some phases. Pra, kur I tregojmë diçka lojtarëve, kur duam t'i mësojmë diçka, ato kalojnë nëpër disa faza. First of all, they are selecting information. We don't know what they select, but they are selecting. Something they like, something they don't like. So, with their selection of information is first step. Pra, gjëja e parë që ato bëjnë kur ne duam t'i mësojmë diçka, ato selektojnë çfarë I pëlqen dhe çfarë nuk I pëlqen nga ajo çfarë I themi. Then association. They are going to connect that information with something from previous knowledge. Dhe pika e dytë, pastaj ato do e marrin këtë informacion dhe do e bashkojnë me një informacion që kanë marrë më përpara. Then storage, they will keep in their mind for some time. Dhe memoria e tyre, pra për sa kohë do e majnë mend atë çfarë I kemi mësuar. So they are filling bottle with memories. Bravo, e mbushin shishën e tyre me memorie. Then they try to use in game-like situation decision making. So this is process. Dhe pastaj këto çka kanë mësuar përpiqen ti përdorin në ushtrime të ngjashme me lojën ose në lojë. As you can see here, we should understand that players are not learning in the same way. There are 4 different type of learning, or learners. Jo You can see here. të gjithë lojtarët mësojnë në të njëjtën formë, ka 4 lloje të ndryshme formash të mësuarit. Visual type, they should see what they need to do. We are showing drills. Të mësuarit nëpërmjet shikimit, pra demonstrim ose kopje nëpërmjet shikimit. Auditory, they should listen words, they like words. So when professors or coaches are talking, some players are learning better if you are talking to them, not showing to them. Pra, të mësuarit dëgjimor, ka lojtarë të caktuar që
kanë nevojë të dëgjojnë shpjegimin që ta kuptojnë se çfarë duhet të bëjnë. Some players read and write. You should give them paper. You should give them book. You should give them some material to learn from. Dhe ka disa lojtarë që kanë nevojë të ta kenë në letër, të sqaruar, pra ose në libër. Pra duhet t'i japësh diçka që ta lexojnë, që ta kuptojnë atë çfarë do t'i mësosh. Some players are kinesthetic type. When you are talking to them, you should touch them. Say, listen, contact here, show ball, ask ball here. So they're different. So we should understand our players, which of them are visual, auditive, read and write, and kinesthetic. Pra disa lojtarë mësojnë nëpërmjet të prekurit, pra demonstrimit me kontakt. So I talked to friends last night, for example, national team player, Serbian guy Alex Avramovic, who was one of the best players in national team on the last World Cup. He's typical read and write. He asked me first day when I was with senior national team, Professor, please give me playbook. I gave him 30 pages of offenses, our playbook. Next day, he understand everything. He came on the practice and he started to correct not only players on his position, he started to correct position 4 and 5. So he learned diagrams and he's watching 2-3 hours. Next day he was good in everything because he's read and write type. Pra, t'ju jap një shembull konkret, kur isha trajner të kombëtarja serbe, njëri nga lojtarët më tha, trajner të lutem, a mund të më japësh librin e seteve ofensive, që t'i lexoj se dhe të nesërmen në stërvitje ai jo vetëm po korrigjonte, jo vetëm që i dinte gjitha të pozicionit të vet, por filloi të korrigjonte edhe lojtarët e pozicioneve të tjera. That's why we as a coaches we should have basketball board for some players. Edhe prandaj është e rëndësishme që ne si trajner duhet të kemi atë tabelën didaktike me lapostil. Not for all of them. Jo për të gjithë. Because some players are watching in the board like watching in the wall. Nothing. Zero. Sepse disa lojtarë shikojnë atë tabelën edhe është njësoj si të shikojnë murin, nuk e kuptojnë. Some players like to be hugged, to say, listen, shoot the ball. Very good defense, kinesthetic type. So you should be ready for that. Disa lojtarë kanë nevojë që të kenë kontakt fizik, pra një përqafim edhe ti thush, okay, radhës tjetër gjuhe topin, ki më shumë besim pje vetja. For some players you need to have practice plan with diagrams. Për disa lojtarë duhet kesh atë fletoren me setet ofensive që t'ja tregosh se çfarë duhet bëjnë dhe është e vetmja mënyrë që ato të mësojnë. And as I said to you before, communication is very important. Edhe si që u thash më përpara, mënyra se si komunikojmë me to është shumë e rëndësishme. Some coaches are saying that our ability to communicate to players, especially to young people, will determine our success. Disa trajnerë thonë që mënyra se si ne do komunikojmë me lojtarët tonë, përcakton a do jemi të suksesshëm apo jo. Some players like to be judged in front of all the team. Some players like to stay alone with coaches to talk about mistakes. You should understand who of them is good for that. Për disa lojtarë është më efektive t'i vësh para përgjegjësisë dhe t'i gjykosh para shokëve, por për disa lojtarë nuk funksionon dhe është e rëndësishme që ti flisni veç, pra në një moment të dytë kur t'jeni vetëm për vetëm me to. It's working? Një dy. Okay. So I will tell you one example. When I was coaching Serbia national team under 17 on the World Cup, I had one guy who was wild horse in the team. He was, like alpha man. Pra, kur isha trajner në ekip profesionist, kisha një lojtar që ishte si kal, shumë i fortë. Before the game against United States, one guy had problem with stomach, another big guy twist ankle, so I had only 2 big guys to play against future NBA teams on the World Cup. Pra, kur ishim në kampionat botëror, njëri nga këto lojtarë kishte një problem stomak, tjetri përdrodhi kaviljen dhe kisha vetëm 2 lojtarë. So I arrive in locker room in front of every players and I find out some story. I like that player. I say to everybody, but that was pointed to him, that American coach said on the press conference that they have big advantage under the basket. Dhe shkova në dhomën e zhveshjes, para ndeshjes, dhe një them lojtarëve që
ka marrë vesh diçka, trajneri I kombëtarës amerikane kishte thënë në intervistë për mediat që ne kemi një avantazh shumë të madh në pozicionin 5. So this guy, alpha man, he stand up in the team and he say, coach, he said like this, I will show him that it's not like this. And he killed them 22 points, 25 rebounds against 3 NBA players in next 2 years. So this is about finding someone who is reacting on some provocation. Not all the players are reacting at the same time. Dhe në momentin që e dëgjoj, u ngrit në këmbë me herë dhe tha, si ka mundësi, ai e ka thënë këtë gjë, do hyj në fushë dhe do ja tregoj se me kë ka të bëjë. Dhe arriti të shënonte 22 pike dhe 10 rebounde kundër 3 lojtarëve të NBA-t. So communication with people is not only talking, it's also listening. Tha, duhet gjejmë me çfarë duhet I provokojmë lojtarët që të kemi sukses pra. Nelson Mandela said, if you are talking, you're talking about things you already know. But when you are listening, probably you will arrive on some point that you don't know. So you will get some new stuff. Nelson Mandela ka thënë që kur flasim për gjëra që I dim dhe kur dëgjojmë mund të marrim informacion që nuk e kemi ditë më përpara. So if you ask players some questions also during the practice, let them finish. Don't stop them. Say, hey, but. No, but. Let them finish. Respect them. If you ask them, let them finish. Pra, e rëndësishme është që kur I bëjmë pyetje lojtarëve në seanca stërvitore apo në ndeshje, është t'i lejmë të shprehen deri në fund. Jo t'i ndalojmë t'i themi, ja, po ke bërë këtë, ke bërë atë. T'i respektojmë atë çfarë kanë për të thënë deri në fund dhe pastaj të marrim vendime. If they cannot find answer, help them. Say, okay, what do you think about this? So you can ask them, how you will play against this screen? They say, I don't know, coach. And you say, what do you think about this, this, this? Offer to them some options, help to them to find out. Don't say to them, you should do this. Open some box for them. Dhe nëse I bëni një pyetje dhe ato nuk kanë një përgjigje, atëherë ti ndihmoni ta gjejnë atë përgjigje vet duke I sugjeruar një rrugë. Pra duke I thënë po si mendon për këtë ose si mendon për atë, që ti hapni një dritare dhe të kenë mundësi që të arrijnë vetë në përfundim. I learned something from my ex-professor, handball coach. He said to me, Nenad, probably I told you in first clinic, you are ready for the practice, not when you have only practice plan. You are ready on the practice when you have answer or all questions which players can ask you for those drills. So when you are planning practice, think about that, what players can ask you, and try to find answers. This is very nice advice for coaches. Pra, një trajner më ka thënë më përpara që cili është momenti që je gati për të hyrë në seancë stërvitore, je gati si trajner. Në momentin që e bën planin dhe I vendos se çfarë ushtrimesh do përdorësh, atëherë duhet të kesh edhe përgjigje për çdo lloj pyetje që lojtarët e tu mund të kenë për këto ushtrime që ke vendosur të zbatosh në stërvitje. Dhe vetëm atëherë je gati që të hysh në stërvitje. Because if you say to players, if they ask you something, if you say, I will talk to my Google brother and I'll be back to you, you are dead as a coach. Ciao, nothing, no authority anymore, nothing. So you should be ready for practice. Sepse nëse ju ndodh në stërvitje që një lojtar ju bën një pyetje dhe ju jeni të papërgatitur dhe shkoni hapni telefonin dhe kërkoni në Google, atëherë keni humbur komplet respektin edhe autoritetin tuaj si trajner. Be precise and quick when answering. Edhe përpiquni që të jeni sa më preciz dhe të qartë në përgjigjet që jepni. And try to provide feedback to players. When they are doing practice, say to them during the practice and after, that was good, that was bad, we will improve like this. So keep them engaged, giving them feedback. Edhe gjatë gjithë kohës I jepini feedback lojtarëve edhe gjatë ushtrimeve, edhe gjatë stërvitjeve, që kjo ishte mirë ose kjo ishte keq, pa I ndaluar që ato të mësohen, të korrigjohen gjatë kohës që po ushtrohen. As well as we should have feedback from some mentor coaches or from our colleagues,
ask your friend coach to come to your practice, to watch practice, and ask him or her, okay, how was my practice? What was good? What was bad? Or ask some professors, some mentors to come and to say, okay, I don't like this over there, you did mistakes. So we should have also feedback to improve coaching performance, absolutely. Por gjithashtu edhe ne si trajner duhet të thrasim një mik tonin ose një profesor që e kemi idhull, na shikoj një stërvitje edhe na thoj çfarë mendon, çfarë bëra mirë, çfarë bëra keq, ku mund të korrigjohem dhe të marrim një opinion tjetër ku mund të përmirësohen. Try to give feedback immediately, because when impressions are fresh in the memory, they can change. As well as we can change if we are analyzing our practice immediately after. Because 2 hours after, nobody will remember anything. So immediately, it takes few minutes just to analyze, okay, what was good, what was bad, and that's all. Përpiquni të jepni feedback sa më herët gjatë stërvitjes, pra në momentin që përfundon stërvitja të jepni feedbackun më një herë, jo të prisni 2-3 orë, sepse pastaj fillojnë të harrohen gjërat. Por kjo vlen për lojtarët, por kjo vlen edhe për ne, pra në fund të stërvitjes, pa humbur shumë kohë duhet analizojmë çfarë bëm mirë dhe çfarë bëm keq. Probably I told you last time about one funny story with my ex-player who was playing in Barcelona under 16. So after every practice, my coaching staff and me, 2 of my students and me and myself, we put on the paper 3 best players and 3 worst players on the practice. After every practice with national team. Pas çdo stërvitje, unë dhe një kolegu im vendosnim 3 lojtarët më të mirë të stërvitjes dhe 3 lojtarët më të këqij të stërvitjes. 1 week before the competition, this guy from Barcelona, who was, arrogant, lazy, but potentially good, he asked me, okay, coach, what is my status in the team? Because he saw that I'm not going to treat him well. Dhe një muaj para fillimit të kampionatit, një lojtar shumë arrogant, por me potencial shumë të madh, filloi të vënte re që unë po e trajtoj ndryshe dhe erdhi tek unë dhe më kërkoi pse po më trajton në këtë formë. I say, you didn't convince me that you are good. Dhe I thash që nuk ma ke mbush mendjen që je lojtar I mirë. And he said, why, coach? I said, listen, from 47 practices, just only on 3 practices you were between best 3 players. Dhe I thash që në 47 seanca stërvitore të fundit, vetëm 3 herë ke dalë në treshen më të mirë të stërvitjes. So then he say, I didn't understand, coach. I said, listen, I will explain you. Do you have girlfriend in Barcelona? Dhe ai më tha, trajner, nuk po e kuptoj çfarë po më kërkon. Dhe I thash, okay, ke të dashur në Barcelonë? He said, yes, of course, beautiful Spanish girl. I said, yes, super. If she is going out 44 times with your friends and 3 times with you, you will trust to her or no? So I cannot trust to you, sorry. Dhe I thash, ke të dashur këtu në Barcelonë? Po, më tha, kam të dashur. Okej, nëse e dashura jote del 44 herë me shokët e tu dhe vetëm 4 herë me ty, ti do kesh besim të kjo gocë? Dhe më tha, jo, atëherë pse duhet kem unë besim të ti? But without that evidence, after practice feedback, no way to me to convince him that he's not good. Por nëse ne nuk marrim këto evidenca pas stërvitjes, nuk do kemi se çfarë t'i themi një lojtari kur të vit na kërkoj pse nuk po luaj apo pse po më trajton këtë formë. Then from the other side, we should use rewards and penalties when players are doing something good or something well. We are using rewards to strengthen some behavior and some punishment, of course, to stop some bad behavior. Dhe gjithmonë kur kemi sjellje të mirë, duhet ta shpërblejmë sjelljen e mirë, gjejmë formë për ta shpërblyt, por në të njëjtën kohë duhet të penalizojmë sjelljet e gabuara. Very important to have so-called administration or evidence of practice. Who was on the practice, who was good, who was bad. This is, I think, really, really important for us. First of all, like our feedback, and then also to have feedback for the players if they are asking something. Probably some player will say, coach, why I didn't play? Kids, why I didn't play so much minutes? I say, listen, from 10 practices, you were absent on 4. Sorry, you cannot play. You should come on the practice first to be on the court. So having administration, keeping records on everything, it's easier for you to make decision.
not because we need to punish players, but we need to be honest with ourselves and we need to be honest with players. So decision must be made on facts, not on our opinions. Pra, është e rëndësishme që të mbajmë evidenca pas tërvitjes, si për shembull mungesat apo niveli i lojtarëve etj, që të kemi fakte ku të bazohemi për të marrë vendimet e duhura për veten tonë. So, we as a coaches today, we cannot be without computer skills. So, computer skills is not Instagram only, but so, how to make scouting report, how to draw playbook, how to cut videos, how to communicate with coaches in Balkan countries, how to communicate with coaches in America or in Sweden. Computer skills are necessary for coaching development because this is our job. Pra të kemi njohuri mbi teknologjinë dhe përdorimin e saj është shumë e rëndësishme për ne si trajner, sepse duhet të krijojmë një plan stërvitor, duhet kemi grafik, duhet kemi video, duhet të shikojmë ndeshje, të analizojmë edhe të presim video për t'i tregu lojtarëve që t'ja demonstrojmë diçka çfarë duam të arrijmë, por gjithashtu edhe për të komunikuar dhe për të shkëmbyer dokumente të ndryshme me trajnerë që mbase nuk janë në Shqipëri, janë në Amerikë apo në Europë diku. For example, a lot of coaches are with offensive playbook, but they have not defensive playbook to show to players. And first thing is defense. How I'm playing defense here, this screen. So you must work on that. You must be prepared. Diçka që ndodh shumë shpesh me trajnerët, kanë një libër setesh ofensive që mund t'ja tregojnë lojtarëve se çfarë duan të punojnë, por nuk kanë asnjëherë libër setesh në mbrojtje, se si do mbrojmë një situatë të caktuar apo një mbrojtje të caktuar. Then next thing, what we did last night on the dinner with Coach Afrim, Annie and Glenn, talk to coaches. They asked me, Coach, how you can see the game? When you are watching game, what you are looking for? So this is exchange opinion with your colleagues, with mentor coaches, with coaches from different countries. This is good. So we can exchange opinions and we can get better, all of us. I hope it was useful. Shumë e rëndësishme është që të komunikoni me trajnerët. Për shembull, mbrëmë në darkë, unë dhe Afrimi e pyetëm trajner, kur je në ndeshje dhe je duke trajnu, çfarë shikon në ndeshje, çfarë tenton të shikosh? Dhe fillum duke diskutuar, pra ju inkurajoj edhe ju që të shpenzoni sa më shumë kohë me kolegët juaj dhe të diskutoni rreth këtyre temave. So there are different coaching styles. Nobody of us is just one type of the coach. So we are something from all those types which you can see here on the slide. So, but try to adjust your coaching style to your personality. Don't try to be Željko Obradović because you are not Željko Obradović. Try to be yourself, stealing something from successful coaches. Pra, gjithmonë është e rëndësishme që të jeni vetvetja, por të jeni vetvetja duke tentu të vjedhni diçka nga trajnerë të tjerë të suksesshëm, të merrni diçka që përshtatet me stilin tuaj. Some coaches are tough with players. Ka disa trajnerë që janë shumë të hequr me lojtarët. Some coaches you know problem thinks that they should be in good relationship with talented mothers or rich fathers. Ka disa trajnerë që mendojnë që është e rëndësishme që të jesh në marrëdhënie të mira me prindër të pasur. Without carrying on basketball knowledge. Dhe nuk i kushtojnë rëndësi fare diturive të tyre si trajner. Some coaches like to be friends with players, which is not possible. You can be correct with them, but you cannot be friend. Ka trajnerë që mendojnë se mund të jenë në shok me lojtarët e tyre, që është e pamundur. Because father is father, son is son. So sepse babai është baba. Full respect in both directions, but different. Nuk mund të bëhen të barabartë. So then, when we are teaching non-basketball skills, which is our part of development, we should also create our life competences, how to behave, how to dress, how to talk, English, like basics of our basketball. So we should think about our education not only related to basketball, all of us. Dhe në punën tonë me fëmijë, ne I edukojmë ato edhe në aspekte tjera jashtë sportit, pra si të vishen, si të sillen, çfarë gjuhë të përdorin etj. Take responsibility. Because every time when team is losing, it's our responsibility. When team is winning, players' responsibility. It's like this.
So we should talk about it. We should accept responsibility to teach young people, and we should accept responsibility, especially when we lose games or championship or something. Edhe gjithmonë është e rëndësishme që të pranojmë përgjegjësinë që kemi. Pra, kur humbasim një ndeshje, do ta marrim përgjegjësinë dhe të kthehemi nga vetja që është përgjegjësia jonë nëse humbim një ndeshje apo një kampionat etj. Por në të njëjtën kohë kur fitohet ndeshja, është gjithmonë përgjegjësia e lojtarëve që e fiton. Pra janë ato që e fiton. Pra duhet ta marrim këtë dhe ta pranojmë. Main characteristic of good teams in sport, in business, in economy, in everything is that all members of teams are sharing common goal or goals. We are goal oriented, same goal. Some guys from Albania, some American, some Serbian, but we are together because we want to win Albanian Super Cup. So this is our goal, and everybody should share common goals. This is main characteristic of good teams. Pra, një karakteristik e ekipeve të mira është që janë lojtarë të ndryshëm, pra një mund të jetë nga Serbia, një mund të jetë nga Shqipëria, një mund të jetë nga Amerika, por ama të gjithë lojtarët e një skuadre kanë një qëllim të përbashkët dhe janë të orientuar të gjithë së bashku drejt atij qëllimi. Pra, kjo bën ndarjen mes një skuadre të suksesshme dhe një skuadre jo të suksesshme. Rules, rules, rules. Dhe rregulla dhe sa më shumë rregulla. Rules, rules, rules for offense and defense. Change, guys. Rregulla gjithmonë për në sulme dhe rregulla për në mbrojtje. Be self-confident. Believe in yourself. Ki besim ke vetja jote. You can believe in yourself only if you are working hard. Edhe mund të kesh besim ke vetja jote vetëm nëse punon shumë. Usually coaches and teams and players who are working hard, they are not giving up easily. Dhe zakonisht trajnerë që punojnë shumë edhe lojtarë që punojnë shumë nuk dorëzohen kollaj. Players and coaches who are investing nothing in their development, they say, okay, no problem. I can go to drink, I can go to sleep, no problem. But people who are working hard, they say, no, I don't want to lose, I will do extra, I will do extra. So this is ability to be self-confident is coming from hard work. Pra, gjithmonë lojtarë që punojnë shumë dhe trajnerë që punojnë shumë nuk dorëzohen kollaj. Janë të gatshëm që mbase edhe të sakrifikojnë diçka më shumë se sa dikush tjetër. Ndërsa në të njëjtën kohë një lojtar që nuk stërvitet shumë ose një trajner që nuk punon shumë, është i gatshëm që të thotë, okay, po e le, po pi kafe ose po bëj diçka tjetër. Pra, vetbesimi vjen vetëm nëpërmjet punës edhe dedikimit. Learn, learn and learn. School, school, school. Because if you're not learning, you have not anything to support your opinion. Edhe përpiquni të mësoni sa më shumë dhe të lexoni sa më shumë, sepse dituria dhe vetbesimi vijnë nga këto gjëra. Because of course, if you have not theoretical knowledge, as I said to you before, we cannot limit practical knowledge on anything. So practical activity on the court must be supported with theory. Dhe gjithmonë teoria praktike në fushë duhet të jetë suportuar nga teoria jashtë pra në të lexuar. Duhet keni teorinë dhe pastaj ta veni në praktik në fushë. In your coaching development, try to think about next move. So if you did some mistake, no problem. You will be coach, so think what is the next to do. As well as you should say to players during the timeout, you don't need to mention mistakes. Don't say to them, you miss 3-point shot. They know that they miss. What to do to avoid next mistake. So consequently, you should talk. What to do in my development, in players' development, in game. Pra, gjithmonë fokusohuni te kjo gjë që çfarë duhet bëjmë për të rregulluar. Pra, nëse një lojtar ka humbur një gjujtje për 3 pikë, nuk është e nevojshme që në pushim të ndeshjes t'i thoni ke humbur një gjujtje për 3 pikë, sepse ai e di mirë që e ka humbur. Pra, nuk është nevoja t'ia përmendim, por t'i themi që duhet të bëjmë këtë që të mos humbim më. And then coaches, make your own development plan. You know, all of us, we know, for example, that some of us are very good in reading offense and defense, putting, having in mind what they play, offensive sets.
Some of us are good in conditioning. Some of us are good in physical preparation. So try to fix it up to make your coaching development plan. What to do to be better coach. English, scouting, physical preparation, skills preparation. Try to prepare your program if you want to be better. Like planning trip somewhere. Gjithashtu, njësoj si që bëjmë planifikimin e programit për lojtarë, duhet bëjmë edhe planifikim se si do përmirësohemi ne vetë si trajner. Për shembull, ka trajner që janë shumë të aftë në sulm, ti mësojnë lojtarëve se si të sulmojnë 1-1. Po ka trajner që janë shumë të aftë për mbrojtjen, ka trajner që janë shumë të aftë për përgatitjen fizike. Pra, ne si trajner duhet gjithmonë të tentojmë që të kemi sa më shumë aftësi, pra të mësojmë të gjitha gjërat e mundshme të fushës. For example, everybody are talking in the sport about psychological preparation of the players, but nobody is talking about psychological preparation of the coaches. How we can improve our ability? We are talking about players, they should be this, and we are crazy. We are smoking, we are drinking, we are, I don't know, not doing physical activity, we are under the stress, we are reacting bad on referees, we are reacting bad when wife is making us crazy. So how to control emotion? So psychological preparation of the coaches, it's probably most important aspect of coaching job. Pra, ne si trajner gjithmonë jemi të fokusuar në përgatitjen psikologjike të lojtarëve. Por cila është përgatitja psikologjike që ti je trajner në radhë parë, pra çfarë duhet kesh, se ne mund t'i themi lojtarëve që të bëjnë diçka, po në anën tjetër ne dalim, pim cigare, pim alkool etj. Pra, cila është përgatitja psikologjike që një trajner duhet ketë në radhë parë. So you can see here example of some lists to improve. All of us have different stuff. So try to make your list and try to work on your abilities. Pra, këtu keni thjesht disa shembuj çfarë mund të përmirësoni. Pra, ju I ktheheni më mbrapa dhe shikoni se çfarë mund të përmirësoni ju tek vetja juaj. Being assistant coach is also very good stuff. Të jesh ndihmës trajner është një gjë shumë e mirë. Last night also we discussed about it when I was assistant coach of Serbia national team, head coach Svetislav Pešić, winner of everything. And during the game, I was thinking what I will do on his place. How to change, which lineup, which change of defense. During the game, as assistant coach, I was thinking what I will do if I'm head coach. Probably one day I will be, probably no. I don't know, depends. Pra, është shumë e mirë që ti jesh asistent trajner ndonjëherë, sepse mund të analizosh se çfarë bën. Për shembull, Svetislav Pešić që fitoi medaljen e argjend në botror. Po shikoja dhe gjatë gjithë kohës analizoja me veten time, po të isha unë në vendin e tij, çfarë do kisha bërë? Kë do kisha fut në lojë, kë do kisha nxjerr në lojë, do kisha përdor këtë variant taktik apo atë variant taktik. Pra është ndihmë për ju edhe sikur të jeni asistent, sepse ju ndihmon që të përmirësoni veten tuaj për të ardhmen, dhe mbase në të ardhmen mund të jeni trajner. So you can see here circle of coaching activities. So coaching activity, analyze and evaluate your abilities, strengths and weaknesses, what to do, what to improve, plan and change. So this is a circle. Këtu keni një diagram në formë rrethi që se si të analizoni veten tuaj për të ardhmen. Go on, guys. And of course, as I said already, try to reflect on your performance. Try to analyze yourself after practice, after games. This is so important. Si që kam thënë, kam përsëritur disa herë sot, reflektoni mbi veten tuaj, mendoni se çfarë keni bërë dhe si mund të përmirësoheni gjatë gjithë kohës. Trying to learn from other people's experience. Përpiquni të mësoni nga eksperiencat e kolegëve tuaj. Coaching clinics. Në klinika trajnerësh. Coaching mentors. Nga trajnerë që ju motivojnë. Your friends. Your friends. Miq tuaj, kolegë tuaj. Coaches from different sport. Trajner nga sportet të tjera. Netflix. Netflix. You have some now great, I don't know if you're using, you have some series of coaching playbook lessons for life. 6 great coaches, 45 minutes each. Mourinho, Muratoglu from tennis, Doc Rivers from NBA. So this is one night, one evening. You can see why they are successful. Women who won Football World Cup with American team. So try to see, probably you will catch something from them. Pra,
thjesht për t'ju dhënë një gjë, në Netflix është një dokumentar për 6 trajner të ndryshëm, njëri është Doc Rivers, tjetri është trajner futbolli Mourinho, njëri është trajner tenisi etj. Dhe aty flasim për eksperiencat e tyre si trajner dhe çfarë kanë bërë ato që të jenë të suksesshëm. Pra një shembull që të keni për të parë. So, as I said before, what will you do? First define this, what you will do. Pra, gjëja e parë që duhet të identifikoni është çfarë do bëj, When? kur do e bëj, And how I can check my improvement. edhe si do e mas përmirësimin tim, pra si do e vlerësoj, jam përmirësu apo jo. And then try to implement changes. Dhe të përpiqeni që të fusni ndryshime gjatë gjithë kohës. All the time try to implement changes. Përpiqeni të implementoni ndryshime. We already discussed about all those stuff, practice, be fair, discipline, think about games, what we expect for games, go on. Then define the individual responsibilities for all team members, including coaching staff. Who is responsible for what? Dhe gjithmonë përcaktoni rolet që kanë gjithsecili lojtar, detyrat e tyre gjithsecili, por jo vetëm për lojtarët, por edhe për asistentët tuaj që mund të keni. Duhet t'i caktoni detyrat të qarta. Say to players what you want from them. Dhe tregojeni se çfarë kërkoni nga ata. You're a shooter, I want from you to come out of screen, shoot the ball. You're a screener, I want from you to set a good screen. You're a rebounder, I want from you to take 5 offensive rebounds. You're a jumper, do this. So say to them exactly what you want from them. It's clear. Tregojeni saktësisht se çfarë pretendoni prej tyre. Për shembull, ti je gjujtës i mirë, do gjush sa herë që je bosh, kap topin, dil nga bloku dhe gjuaj. Ti je bllokues i mirë, duhet bësh blloqe, ti nxjerrësh shokët bosh. Ti je rebounder i mirë, kërkoj nga ty që të kapësh 5 rebounde në sulm, etj. So pre-season meeting and during the season couple of times repeat. You should say, I want from you to do this, this, this. Your job in this team is this, this, like factory. Somebody is driver, somebody is working in kitchen, somebody is rector of university, somebody is cleaning woman, no problem. But we must have responsibilities inside the coaching staff, and we must divide responsibilities for the players, inside the players. Edhe gjatë sezonit përpiqeni që të gjeni kohën që t'i përmendni disa herë detyrat e tyre. Pra, njësoj si çdo ishte në një fabrikë apo në një biznes. Dikush është drejtori, dikush është punëtori, dikush është pastruesi dhe nuk ka asnjë lloj problemi, por duhet t'i përcaktojmë qartë detyrat dhe t'ia kërkojmë detyrat që kanë. Do what you say you will do, so be honest, don't lie. If you are lying, you are like milk, like yogurt, 2 weeks, then they will cut you. So be honest with players. Dhe përpiqeni të jeni i drejtë me lojtarët dhe të bëni atë çfarë keni thënë që do bëni, mos gënjeni, sepse nëse gënjeni do prisheni njësoj siç prishet qumshti. Because really, if you are lying, even kids 6 years old, they will know. Before or later, and you are finished as a coach. Që edhe një 6 vjeçar do ju zbuloj se çfarë. So, I think that we open some box for coaching development, and I hope that you can use some of information. And as I say to you before, if you're coming out of this clinic with 2 free things, super, very good. Next time 2 free, in 10 years all of us will be better. So thank you very much. Thank you very much again to Olympic Committee and to Federation to invite me here. It's my pleasure to be here with you, and I hope to see you also in December or January when we are going to organize third clinic. Thank you. We will sign 5. You are in the middle. Miguel Serbo. Përgatitet Aida Bardhi. Congratulations, coach. You go in the middle. Përgatitet Afri Miljani për t'i dhënë Aida Bardhi certifikatin.
Apo me gati? Riti e Rakaj. Me që është nga Shkodra, pa e pa fillimit për sëri. Po. Tori teritorin e Drapi Durrës për t'i dhënë Erion Faslia certifikatin. Shënderit gjithë dhe tani dalim përpara shkallë në palatit dhe ju uroj suksesin e trajnimet që shumë shpejt keni filluar me gjithë fëmijët gjithë Republikën. Të hodhi takojmë të gjithë aty përpara.